Mirëmbrëma të gjithëve. Do të flasim sot për ngjarjen më të rëndësishme globale, për luftën që ka nisur mes Iranit dhe Izraelit, ku ka sërish zhvillime të reja. Të hënën në orët e para, të shtunën në orët e para të mëngjesit, patëm një bombardim, një goditje tepër spektakolare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si nga ajri ashtu edhe nga deti, mbi instalimet ushtarake të nukleare të Iranit. Sot, 2 orë më parë, patëm një përgjigje të Iranit, i cili ka goditur me raketa bazat amerikane në lindjen e mesme, kryesisht ato në Katar. Si do jetë mëtej, cilat janë zhvillimet e mëtejshme? A do ketë përshkallëzim të konfliktit? A mund të kemi një përfshirje edhe të fuqive të mëdha të tjera? Nëse kemi parasysh se po sot ministri i jashtëm iranian ishte në Kremlin, cili do jetë qëndrimi i Kinës, e cila është përfituesi kryesor i naftës iraniane, dhe çfarë ndodh në ekonominë globale nëse bllokohet, pezullohet lundrimi siç ka kërcënuar Irani në ngushticën e Ormuzit. Çfarë pasojë do ketë në ekonominë globale dhe indirekt edhe në ekonominë shqiptare. Për këtë kam sot një panel me 4 të ftuar. Kam kënaqësinë të kem ushtarakun e njohur, kapitenin e marinës, zotin Artur Meçollari. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kam akademikun, profesorin e ekonomisë, zotin Ardian Civici. Mirëmbrëma, profesor. Mirëmbrëma. Kam gjithashtu ekspertin e çështjeve ndërkombëtare, zotin Ilir Alia. Mirëmbrëma, Ilir. Dhe për herë të parë vjen tek 5 pyetjet sociologu, teologu Justinian Topulli. Mirëmbrëma, kënaqësi. Mirëmbrëma. Ndërkohë në lidhje përmes Skype-it është juristi Kreshnik Spahiu. Kreshnik, mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit. Kapiten, këtu në hartë kemi nxjerr bazat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në lindjen e mesme. Pra, ka 2 në Egjipt, 2 në Arabi Saudite, 1 në Jordani, 1 në Irak, 5 në Kuvajt, 2 në Bahrein, 1 në Katar dhe 2 në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ajo që më çudit është 3 në Siri, kur i vendosi? Shiko, duhet të kuptojmë një gjë. Siria ishte deri pak muaj më parë ishte sateliti i Kremlinit. Disa baza janë instalimet të njëjtës të bazave më të mëdha, pra janë, si themun, janë në varësi të bazave, por në lindjen e mesme Amerika ka 14 dhe 15 baza. Kryesisht, duke përfshirë dhe Turqinë, sepse Turqia është pjesë e lindjes mesme, dhe duke përfshirë dhe Turqinë, 14 dhe 15. Shumica e këtyre janë baza ajrore. Janë vetëm 2 baza toksore, që janë kryesisht në Jordani dhe në Irak dhe në Siri, si dhe një bazë detare që gjendet në Bahrein. Të tjerat janë baza ajrore. Ka në të gjitha vendet përveç Izraelit dhe Jemenit. Pra ka në të gjitha këto. Baza më e madhe amerikane në lindjen e mesme është baza që u godit, baza në Katar. Ajo është baza ajrore? Baza ajrore. Nuk është vetëm baza ajrore, ajo është komande forcës ajrore dhe është komande përparuar e CENTCOM-it, e komandës qendrore në Shtetet Bashkuara që pra të gjitha këto janë në varësi të kësaj? Në varësi të asaj. Pra që gjenden në Tampa dhe vendkomanda e përparuar... Në Tampa të Floridas. Të Floridas. Pra të gjitha këto baza varen nga Tampa, por këtu gjendet komanda e përparuar e komandës së Tampës. Pra në rastin... Qa është kjo baza në Katar që u godit? Kjo është baza ajrore, është baza më e madhe, ka 1/4 e një gjithë person, nëse në lindjen mesme janë 40.000 forca amerikane, 10.000 gjenden vetëm në Katar. Ajo gjendet afër Dohas. Është një qytet brenda qytetit. Pasi ka mbi rreth 10.000 forca. Ka një fush, një pistë avioni rreth 4.000 metra, avionët e përhershëm që gjenden aty, avionët e përhershëm. Qa lloj avionësh janë? Janë avion F-15, F-16, F-22 Raptor, ka avion transporti, avion cistern, ka avion pa pilot, të 2 tipe dhe Raptor dhe një tjetër, si dhe her pas here vendose dhe B-2-shi. Pra, ka mundësi të përdore dhe B-2-shi pikërisht në këtë bazë. Pra kemi një vendkomandë që është vendkomanda e forcës ajrore për lindjen e mesme e gjendet në Doha. Por kemi dhe një vendkomandë tjetër që gjendet në Bahrein.
Në Bahrein, kjo këtu. Që është komanda e flotës... është këtu Bahrein. Në Bahrein. Po. Pra, në Bahrein që kemi komandën e flotës 5, që gjëndet në Bahrein, që varet gjithmonë nga CENTCOM, nga komanda qendrore, po ashtu përveç komandës në Bahrein gjëndet dhe baza detare e forcave detare të Shtetit Bashkuara. Pra, kemi dhe komandën dhe bazën. Pra, kjo është në tërësi prezenca e forcave amerikane në këtë rajon. Por, në të njëjtën kohë në Bahrein, gjithër me komandën e flotës 5, është edhe komanda e operacionit Sentinel. Çfarë është operacioni Sentinel? Është operacion ndërkombëtar, i cili shkruar në vitin 2019, Shqipëria është palë në këtë operacion, dhe që bën kontrollin e trafiku detar. Se kemi prani ushtarake ne këtu? Ne nuk kemi prani, por jemi palë. Ne nuk kemi prani, por jemi palë. Unë kam qenë atje, kam qenë dhe në komandën e flotës 5 dhe në komandën e operacionit Sentinel, dhe bën monitorimin e trafiku detar kryesisht nga kërcënimet e Irani. Por kjo komandë është komandë monitoruese për momentin, kuptohet që në rast se Irani do të bllokoj Gushisin e Ormuzit. Do flasim pas pra, po të qëndrojmë tek sulmi me raketa me gjatësi të shkurtër dhe të mesme. Informacione që ishin balistike, që do të thotë kalonin mbi sipërfaqen, mbi hapësirën ajrore. Sa u lëshuan dhe sa çfarë dëmi kanë shkaktuar? Informacionet janë që kanë qenë vetëm, kanë qenë 6, 5 në Katar dhe 1 në Irak. Gjithsesi, dëme në njerëz nuk ka. Momenti i evakuimit ndodhi gati 10 minuta përpara goditjes. Ambasada e Shtetit Bashkuara në Katar njëri njoftimi që të gjithë qytetarët amerikanë të futen në strehim pa u kryer goditja. Mbasi ndodhi goditja, kuptohet u dha alarmi, jo të gjithë qytetarët, domethënë në pati disa alarme ose nxitime në qytet, në Doha, por dëmet janë vetëm materiale. Amerikanë kanë mbi një javë që kanë bërë spostimin e trupave të tyre dhe... Mos është thjesht një tendencë për të vënë nderjen në vend, sepse pati një deklarat të Teheranit, të një zyrtari që nuk përmendej me emër, por thuaj në agjensinë zyrtare të Iranit, që ne lëshuam aq raketa tek baza amerikane, sa që lëshoi Amerika në territorin tonë. Mos është do një gjë, një deklarat për të mos ta përshkallëzuar më tej konfliktin që e mbyllim këtu. Në qoftë se do ta marrim në konceptin strategjik, Irani ka bërë gabim. Ka bërë 2 gabime. Në nivelin strategjik. E para, ka krijuar ose ka avancuar konfliktin me Shtetet Bashkuara të Amerikës, gjë që e di shumë mirë, cilat janë raportet e fuqive ushtarake midis tyre. Dhe e dyta, ka bërë aleat me Izraelin vendet arabe. Pra sot nuk është vetëm Izraeli kërcënuar nga Irani, por janë dhe vendet arabe. Pra kjo është elementi parë. Elementi dytë pse ka zgjedhur. Sepse sinjale alarmi ka pasur dhe në Irak, ka pasur dhe në Pra, sinjale alarmi ka rënë kudo, por tashmë pavarësisht nga kjo janë të kërcënuar. Gjithsesi, një gjë është e vërtetë. Unë në gjykimin tim kjo goditje është për efekte të brendshme në Iran më tepër se sa për të bërë akmarrje. Pasi regjimi i Iranit duhet të përgjigjej për efekt, për shkak të efektit të brendshëm që do krijojë, të unitetit të brendshëm. Nëse nuk do të kryente Irani një veprim akmarrës, kjo do të ishte humbja e moralit të qeverisë të regjimit të Iranit. Dhe në këtë mënyrë, po pse në lindjen e mesme? Sepse në fakt në Xhibuti është një bazë ajrore, është një bazë detare. E kujt? Amerikane. Gjendet në Xhibuti. Është gati 2000 km larg Kuvajtit, larg Iranit. Kuptohet, në të njëjtën kohë në mes të Oqeanit Indian është një bazë ajrore, që është gati 3800 km nga Iraku, nga Irani. Sepse të dyja këto baza, ose distanca e goditjes me raketa të Iranit nuk i kap dot këto 2 baza. Sa është? Maksimumi është 2000 km. 2000 km. 2000 km që mund godasi. Qartë. Kështu që kjo është arsye që ai zgjodhi Irakun si vendin më të dobët nga pikpamja. Përpara se ta vazhdojmë debatin në studio, regjia ju lutem hartën tjetër. Atë don që ilustron goditjen që bëri aviacioni dhe marina amerikane të shtunën në orët e para të mëngjesit. Po.
Pra janë nisur nga baza në Missouri, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Baza kryesore. Kanë fluturuar 18 orë, kanë goditur dhe janë kthyer. 36 orë. Po, ato e kanë distancën 11.000 kilometra, po janë bërë me rifulizim në ajër. Avionët goditën Fordow, ndërkohë që nga luftaniet janë goditur Estahani dhe Natanzi. Të lutem na shpjegodon. Me të shiko, B2 është ere parë që përdore 7 B2 bashkë. Sa kushton një? 2 miliard. 2 miliard dollar. Dhe gjithse janë 18 B2. Janë 18 avion B2. Unë kam patur rastin, nuk kam i për brënda, por kam pasur rastin të shikoj shumë pranë B2. Po, është e vërtet që për herë të parë janë përdorur në shenën në luftë Kosovë? Është herë e dytë që përdoren B2. Janë përdorur në luftën e Kosovës? Po, në luftën e Kosovës më duke janë përdorur, por kjo është herë e dytë që përdoren B2-shët. Dhe janë furnizuar në ajër, kanë bërë goditjen, shiko, ki parasysh edhe një pavarësisht të gjitha elementve që ne themi që në fakt u bënë fshetësit plot, nuk u identifikuan B2 është avion stealth, teknologjia e radarve që ka... Qa është kjo donë? Përse e bëjnë të pakapshëm nga radarët? Shiko, nuk është i pakapshëm. është informacioni që vjen nga avioni, janë 7 element që e bëjnë një avion apo një anije të pakapshme, informacioni që vjen mbrapa, që vinë në... Pra lëshojt vala nga radari dhe detekton dhe këthen përgjigje. Kthimi, informacioni që vjen, ose nivelli intensitetit shmi i vogël se sa intensiteti që duhet këtë paisja... A përbon në valet e radarit, a qëfar bërë? Sistemi, kjo ka 2 lloj sisteme, po marim valin vetëm pamje radar. Kjo ka 2 lloj sisteme që aplikon për të ndryshuar drejtimin e valës së kthimit radar. Bëhet tjerë që në qoftë se radari nis valet, vala duhet të kthehet mbrapa. Për të mos u kthyer intensiteti i valës radar, të cilin instrumenti mund ta kapi, po të jetë më i vogël se sa nevoja që ka pajisja për ta kapur, për ta identifikuar, atëherë ka 2 elemente. E para është mënyra dizenjimi që vala mbasi përplaset në objekt nuk kthehet më mbrapa, po ikën në një drejtim tjetër, pra nuk kthehet më mbrapa, dhe e dyta është veshja ose veshja e avionit e cila bën absorbim të valës radar. Pra këto janë 2 elemente që lidhen me valën e radar. Po ta shikosh, elementi tjetër që është shumë i rëndësishëm në identifikimin e avioneve është nxehtësia që del nga motorët. Pasi ajo kapet me rrezë infra të kuqe. Nxehtësia që del nga motorët e kësaj është pothuajse afërsisht e njëjtë me temperaturën e ambientit ose diçka më e lartë që në distancën që ai fluturon është e vështirë të dallosh ndryshimin e temperaturës nëpërmjet rrezëve X. Pra, si të them, ka dhe elemente të tjerë që përdoren teknologjinë stealth, siç është vala elektromagnetike apo zhurma. Kthehemi tek operacioni Çekiçi i mesnatës, që u goditën. Cili që roli donë, që rol për ta... Rolin kryesor e kanë pasur avionët. Pasi ata kanë lëshuar bombat... Po këto donë raketat nga uji, nga deti, ishin për të tërhequr vëmendjen, për të... Jo, ka dhe objektiva të cilat janë në tokë. Shiko, ki parasysh që këto janë për objektiva në tokë, këto janë për objektiva nën tokë. Pra, bombat që u lëshuan nga avionët B2 janë bombat të cilat eliminojnë objektivat nën tokë, si që janë tunelet. Kurse, këto që lëshojnë nga anje dhe anë, dhe që janë kryesisht për objektiva mbi tokë. Po temi, instalimi që po flasim, nuk është një instalim, një tuneli vetëm. A i ka shumë instalime mbi tokë dhe nën tokë. Pra, të gjitha këtu duhen eliminuar. Dhe atëre u përdorën që objektivat nën tokë u goditën nëpërmjet B2-shve dhe objektivat mbi tokë u goditën nëpërmjet anje dhe nëpërmjet Tomahawk. Tomahawk nuk është një gjendje të depërtoj. Kurse bomba depërton, por efekti kryesor i bombës nuk është vetëm depërtimi në thellësitë të tokës, po dhe fuqia shpërthyese që ka që bën çmontimin e të gjithë... Si quhet ajo bombë? Bomba mëm, i thonë ato, bomba mëm. GBU 57. Nëna e të gjitha bombave, është bomba mëm. Si funksionon ajo? Ajo, për shkak të energjisë kinetike, hyn në sipërfaqe tokës. Lëshohet nga një distancë, është me GPS, atëre vete në objektiv me saksinë maksimale. Në mbi objektiv, vete me saksinë maksimale. Gjithë kurioziteti i globit ishte donë baza e Fordow, që aty janë
ekspertët tonë donë që janë në mal 80 metra dhe Izraeli nuk e neutralizon të dot. Nuk e sepse ose sasia energjisë që ajo eksplodon në momentin e shpërthimit është më e madhe se çdo bombë tjetër dhe e dyta bëhet në gjendje të nëndeshme. Këtu është e veçanta e kësaj bombe. Po ka arritur në objektiv? Se ende nuk ka Nuk ka nevojë të vej në objektiv, mjafton të jetë pranë objektivit dhe të shpërthej. Dhe a bët shmontimin e të gjithë sistemin. Pyetja $1 milion që është, a e ka shkatruar atë instalacion ushtarak? Shiko, kjo është e njëjta gjë, përdoret në marinë, përdoret në luftë kundër ndece. Po të shikosh kur hidhen bombat, kanë ca bomba që hidhen mbas anijeve që ato nuk është se prekin në ndecen. Ato shpërthejnë pranë në ndecet dhe shkatrojnë në ndecen. Pra duhet kuptojmë mënyra si funksionon, që sasi energjisë që ajo lëshon në moment në shpërtimit, dhe fakti që gjendet nën tokë, atëre është si një tërmet që i cili ndodh pranë objektivit që kërkon të azjesoj. E vazhdojmë debatin dhe, profesor, ishte e pritshme përfshirja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Trump tha do mendohem, edhe mund ndërhy, edhe mund mos ndërhy, po do mendohem 2 javë. Kur krejt pat pritur, pas 4 ditëve, ishte e pritshme? Kam përshtypjen që ishte e pritshme, sepse negociatat për sa i përket marrëveshjes për bllokimin e prodhimit të bombës bërthamore nga ana e Iranit kishin vite që kishin ngecur, me sa dukej edhe nga shërbimet izraelite, po dhe nga shërbimet tjera, kishte shumë dyshime që Irani ishte, në mos e kishte prodhuar, ishte afër prodhimit bombës atomike, edhe Agjencia Atomike e Vjenës në deklaratat e saj vazhdimisht ishte pak evazive, po gjithmonë lindet kuptoi që pamundësia e kontrollit dhe pamundësia e njohjes së situatës na bën besojmë që Irani duket i avancuar në tentativën për prodhimin e bombës bërthamore. Kështu që konflikti që filloi dhe Izraeli nuk është se filloi në mënyrë spontane ose krejt papritur konfliktin me Iranin, po ishte si thosht zanafilla e një konflikti që do përfundonte me një ndërhyrje që mund ta zgjidhte. Dhe zgjidhjen mund ta bënte vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse edhe Izraeli ka deklaruar që nuk zotron atë lloj armësh të fundit, siç i shpjegoi edhe kapiteni, për sa i përket shkatrimit tyre në thellësi deri në 100 metra. Ishte një ndërhyrje që u mendua mirë, në fakt ato 4 ditë ose 6 ditë që ishin ditë shumë intensive, ndërhyjmë, s'do ndërhyjmë, do detyrojmë, në fakt ishin edhe ditë përgatitje për ta bërë këtë gjë. Pra, në një farë mënyrë u hap një konflikt në mënyrë që tani ai të zgjidhet, sepse ashtu në formë latente, siç ishte, të gjithë palët ishin të shqetësuara, të gjithë palët. Pra, më mirë një funditmerrshëm se sa një të merr pa fond. Po, u bë një hap përpara, çështja u bë, si thua, publike, zyrtare, u hap një konflikt dhe tani kur një konflikt hapet, detyrimisht do ketë një zgjidhje, dikush do fitojë dhe dikush do humbi, nuk ka më një vazhdim pas zgjidhje për vite të tëra. Dhe me sa duket, edhe goditja ishte goditje kirurgjikale, siç përdoret në terminologjinë ushtarake, pra me objektiv shumë të qartë, vetëm shkatrimin e fabrikave apo linjave të pasurimit uraniumit, edhe gjithë elementeve tjerë që mund të çojnë në përgatitjen e një arme bërthamore, pa ndërhyrë në instalacione ushtarake të tjera për momentin, patëm deri tani, punë që deri tani po e bënte aviacioni izraelit. Tani ka ardhur një pikë që çështja është shumë e ekspozuar, shumë e hapur, futja e Shtetet e Bashkuara në këtë konflikt ishte pika e vlimit, si thua, të këtij konflikti dhe nuk ka më zgjidhje të vogla, zgjidhje afatshkurtra ose zgjidhje të çastit, tani kërkohet një zgjidhje madhore. Dhe zgjidhja madhore akoma nuk është shpalosur se çfarë synohet në të vërtetë. U tha që ishte vetëm shkatrimi i instalimeve të përgatitjes së armës bërthamore, pastaj u tha që duhet që ndryshojë regjimi politik dhe qeverisës në Iran. Nga vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka 2 qëndrime të ndryshme. Presidenti thotë donë që nuk është e kishim qëllim, zënës presidenti thotë donë që nuk synohet ndryshimi i regjimit. Janë bërë disa deklarata. Ndërkohë
presidenti thot donë që se jo mos ndryshoj regjimi. Problemi edhe për retorik politike në bazuar edhe në ligjin ndërkombëtar, natyrisht që kërkon një lloj zbutje, dhe kjo zbutje vjen nga deklarata që ne respektojmë popullin iranian, nuk kemi gjë me popullin iranian, e kemi me regjimin e Ajatollahut, e kemi me tendencën për të prodhu bombën përthamore, e kemi me faktin që Irani ka kërcënuar rreth par Izraelin për ta zhdukur nga faqja e dheut, por jo vetëm Izraelin, duke u bërë armik edhe me vende tjera arabe, qoftë për arsye fetare, qoftë për arsye gjeopolitike, dhe natyrisht ky lloj kërcënimi që mori këto për masa, kur bashkohet pastaj edhe me një armë shkatërruese siç është arma bërthamore, arma atomike, ai bëhet shumë i rrezikshëm dhe shumë i vështirë për tu menaxhuar më pas. Okej. Kështu që besoj Ja lutem më lidhni me Kreshnikun. këta faktorë kanë kushtëzuar këtë ndërhyrje. Kreshnik, sot kemi veç kundër përgjigjes që bëri Irani ndaj bazave amerikane, kemi dhe vizitën në Kremlin të ministrit të jashtëm, shefit diplomacisë iraniane në Kremlin. Kanë lidhje me njëra tjetrën këto dhe a mundet të ketë një zgjerim të konfliktit? Shiko, futja disi me vonese Shtetet Bashkuara të Amerikës të përfshirë në konflikt drejt për drejt, ndonse ligjërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës ende nuk e kanë shpallur ligjin e luftës me Iranin. Pra, ende nuk ka një miratim të futjes të shpalljes luftës shtet më shtet. Pra, bombardimi quhet sporadik dhe është në praktikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është njësoj si atentati që kryen vitin 2020 ndaj komandantit iranian. Ky është dhe precedenti i këtij bombardimi. Po, ende nuk ka një miratim të futjes të SBA-s në luftë me Iranin. Shkelje nga Izraeli dhe nga Shtetet e Bashkuara të kartës OKB. Ti përgjigjem pyetjes. Tani kjo hapësirë ka nxjerrë zbuluar dy gjëra të mëdha. E para, dobësitë qoftë dobësitë, qoftë avantazhet që ka Izraeli dhe Irani njëkohësisht. Sa më shumë ato vazhdojnë luftën dypalse, SBA dhe bota arrin të kuptojnë, edhe NATO arrin të kuptojnë forcën apo dobësitë që ka Irani. Se përfshi këtu dhe Izraelin, i cili pritej që të kishte një rrjetë të padepërtueshme dhe një sistem mbrojtje shumë perfekt, koha tregoi që nuk është aq perfekt në teknologji. Kupola e hekur. E dyta, koha do të tregojë dhe do të zbehi shpresat e të gjitha tyre që kanë menduar që Rusia do të bëhet palë me Iranin dhe do të bëjë rezistencë sinjalat i Iranit dhe do të përfshihet në konflikt. Të gjithë do të kuptojnë me ditët apo javët në vijim që kemi të bëjmë me një geopolitik të re në ardhjen e Trumpit dhe marrëdhëniet SBA-Rusi nuk janë ato të luftës sot. Marrëdhëniet SBA-Rusi janë diçka tjetër dhe nuk përjashtohet fare mundësia që Rusia në heshtje të ketë hapur krahun për sulmin e Shtetit Bashkuara të Amerikës. Po si e shpjegon deklaratën e Medvedevit, një nga ish presidentit, një nga bashkëpunëtorët, një nga njerëzit më të afërt të Putinit, i cili tha vërtet u goditën bazat nukleare të Iranit, po ato testatat nukleare mund t'ja ofrojmë dhe ne, të gatshme. Apo thjesht një fishek zjarri. Në sytë opinionit publik, qoftë Rusia, po përfshirë dhe presidentin amerikan, pothuajse në 50% deklaratave kanë luajtur me blofin. Do të thënë, kanë luajtur me blofin, brenda 24 orësh kanë bërë deklarata 4 sipërisht ndryshme. Do të thënë, në mëngjes kanë thënë do bëjmë paqe, në drekë kanë thënë do bëjmë luftë, pastaj kanë thënë do bombardojmë, do e shërtojmë pas 2 javësh dhe e futën vendimin fuqi brenda 48 orësh. Pra, në këto momente, në sytë opinionit publik, qoftë Kina, Rusia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraeli, sigurisht në publik do bëjnë të fortin. Por unë mendoj që pas kuintave bëhet fjalë për një konfigurim të ri gjeopolitik dhe padyshim që Rusia nuk do të jetë krah
i Iranit në këtë konflikt. Ne do të shikojmë që në javët dhe muajt në vijim, pavarësisht deklaratave të përsëritura që do të ketë Moska, e cila mund të jetë ndjeni edhe të sulmeve të sotme, po sulmet e sotme ishin pothuajse fishek zjarre. Ishin fishek zjarre sepse ishin e njëjta praktikë që përdorën në 2020-ën, kur njoftuan Irakun që ne do hedhim në bazën amerikane raketa pas atentatit të vrasjes me dron të komandantit iranian, dhe e njëjta praktikë u përdor dhe sot. U njoftua Katari, u njoftua Bahreini, u njoftua Iraku, u njoftuan të gjithë që do hidhen bomba, dhe ishte më shumë një mesazh publik që ne po hakmerremi, por nuk ka as viktima. Të gjitha mediat të cilat po përpiqen të ndjek live tregojnë që janë eliminuar nga sistemi mbrojtës raketat e Iranit. Pra ti beson që Irani nuk e vazhdon ndaj përgjigjen ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Dëgjoj, Ilir, në fundit, pas gjithë këtyre bombave nëntoksore, Tomahawk, B-2 që fluturoi sot raketat iraniane në bazat amerikane, në thelb viktima janë zero. Viktimat njerëzore janë zero. Pra, zhurma dhe zjarri është shumë i madh, zjarri luftarak, por viktima njerëzore nuk ka. Tymi është i madh dhe zjarri s'ka. Tymi është i madh. Tani, çfarë ndodh? Në studio u tha me drejt një fakt që është shumë i rëndësishëm. Sot, Irani ka shkelur në të drejtën ndërkombëtare sovranitetin e Irakut, Katarit, dhe sipas informacioneve mund të ketë prekur dhe sovranitetin territorial të Bahreinit. Dhe në këtë mënyrë i lind e drejta ligjore në bazë të drejtës ndërkombëtare që këto vende të mbrohen dhe të kundërpërgjigjen ndaj Iranit. Nga ana tjetër, Irani mund shkaktoj edhe humbjen e një alati shumë të madh që është bota islame. Pra, duke humbur këtë alat kaq të rëndësishëm, duke u futur konflikt me Katarin, e më pas me Arabinë Saudite, duke u futur me Bahreinin. I ka pasur aleat? Dëgjoj, të mos t'i kesh është gjë tjetër, dhe të shpallësh konflikt diplomatik dhe ushtarak është gjë tjetër. Sepse në një farë mënyre aleati kryesor ishte që mos përfshiheshin gjithë vendet islame, muslimane mos përfshiheshin në këtë konflikt. Unë mendoj që është një gabim më shumë. Sot Irani ka treguar dobësi se ka treguar forcë duke shkelur sovranitetin e Katarit dhe të Iranit. Zoti Topulli, është luftë qytetrimesh kjo që po ndodh? Është luftë për tregje apo të dyja bashkë? Kjo është luftë për hegemoni dhe nuk është luftë ndërmjet Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Iranit. Paktën më se kam ndjekur unë, asnjëra nga këto dy shtete nuk është interesuar për të bërë luftë mes njëra tjetrës, aq më tepër Irani, po edhe Trumpi ka ardhur në pushtet pikërisht me tezën që po mos bërë më luftra, për më tepër që ka kritikuar dhe administratët e mëparshme, sidomos administratën e Bushit për luftën që bëri në Irak, që doli që ishte e pa vlerë, por kjo është një luftë ndërmes Izraelit edhe Iranit, e nisur nga Izraeli, dhe është një luftë për hegemoni në rajon. Në njërin krah kemi Iranin, i cili mbart një histori mbi 2500 vjeçare, ka qenë një perëndori që ka trashëgimi mjaft të madhe dhe ndikim në atë rajon, është perandoria perse, dhe në anën tjetër kemi një shtet si Izraeli i krijuar ashtu si u krijuar në 48-ën apo në 47-ën nga perëndimi. Dyja historinë kanë mijëra vjeçare. Po, historinë kanë 20 vjeçare, por Izraeli si shtet është shumë më i ri. Dhe nuk mund të krahasohet me historinë e Iranit, po për të gjitha përmasave, pavarësisht historisë së vjetër si popull. Por nuk do të hyj në këtë. Ju përpiqeni të tashmangni për shembull. Të lutem. David, jo, dom që ta shiko, se unë jam pasionant historike, nuk kam ju përpiqeni tashmangni don Benjamin Netanyahu nga Davidi, po ndërkohë don e lidhni Darin edhe Kirin me Ayatollahun. Ta mbaroj. Unë po them trashëgiminë dhe barrën historike dhe kulturore që ka qoftë një shtet qoftë tjetri. Me fjalë, Irani ka qenë perëndori në atë territore dhe ka qenë një perëndori shumë e shtrirë.
sigurisht është kurrur dhe tërhequr si çdo perëndori tjetër. Është problematik si shtet që nga 1979, kur fitoi revolucioni Ayatollah Khameneit, sepse është një shtet i cili kërkon të eksportojë atë që e quhen si revolucion islamik. Dhe për këtë përdor kauzën palestineze dhe atë që e ka quajtur boshti i rezistencës. Prandaj edhe pa të vënë këto vendet, po themin këto ka pa të krijuar xhepat e tij proxy në Irak, në Liban, në Yemen, gjithandej. Milicin në Irak, Siri po ashtu. Hezbollah në Liban, kemi një realitet në Yemen. Irani është një vend shit me shumicë shite. Pra është një sekt brenda islamit, që përbën rreth deri në 20% të botës islame. Dhe territori në cilin ai jeton janë një botë arabe sunite. Pra iranianët janë pers shit, kurse bota arabe është kryesisht sunite. Sigurisht në këto vende ka edhe shit. Dhe ai përdor këto, duke i ndërnuar përveç doktrinës po them shiite, ai kërkon të përdor këto edhe si trupa apo si grupe të tij për të avancuar agjendën e tij sektare, fetare dhe hegemoniste në rajonin e lindjes së mesme. Pra ai kërkon të jetë i fortë, të shtrij ndikimin politik, ushtarak dhe ekonomik dhe është, por ne themi ne është në të drejtën tine se mos flasim në këtë mënyrë, mirë për në një mënyrë, ai sigurisht që shkel të drejtët e të tjerëve, cënon sigurinë e vendeve arabe e të tjera. Të njëjtën gjë kërkon të bëjë dhe Izraeli. Pra Izraeli kërkon të shtrijë ndikimin e tij politik, ekonomik dhe hegemonik në lindjen e mesme. Dhe mbi të gjitha Netanyahu është person më problematik në këtë rast, sepse ka mbi 30 vjet që ka të njëjtën retorik. Të lutem më lejo të ndërpres. Retorik, një minutë, ta ndërpres, ta marrë unë. Po. Dhe Netanyahu kërkon të mos ekzistojë më çështja palestineze, sepse partia e tij dhe vetë ai nuk pranojnë ekzistencën e një shteti palestinez, dhe dyta, edhe atë territor që ka kërkon ta zgjerojë, siç e ka treguar historikisht që është zgjeruar në Liban, është zgjeruar në lartësitë Golan të, po themi, të Siris, po ashtu mori dhe Gadishullin Sinai pastaj u kthye me marrëveshje, pra është një shtet i militarizuar që kërkon dominim rajonal. Dhe për këtë këtu kemi dy shtete të cilët kërkojnë hegemoninë në një tjetër dhe përplasin njëri tjetrin. Njëri përdor kauzën e vetmbrojtjes, kurse tjetri përdor kauzën e rezistencës, boshët e rezistencës ndaj, po themi ne, ndaj shtetit kolonialist. Okej, që ti mos përsërisim. Të lutem a dëgjoj këtë pyetje se jam shumë kurioz për këtë shpjegim që pres. Është një mit, është një legjendë, është një parafabrikat që përdor media ndërkombëtare dhe ajo shqiptare për konfliktin politik, herë edhe ushtarak mes sunive dhe shive, apo si ka lindur ky konflikt dhe a është real apo jo? Shiko, kjo është histori, ka një konflikt në mes botës sunite dhe shiite, është histori e vjetër, mos të him historisë, me fjalë për çështje doktrinash, për çështje në thelb për çështjen se kush e ka parsinë me fjalë. Po edhe me kalimin e kohës, kush janë pasuesit e profetit? Për këtë pra, ideja fillimisht ka lidhur një lloj konflikti politik me fe, ku të takon kalifati, ose i parit qenit, të parit. Po pas kjo ka derivuar dhe ka degraduar në konflikt, po themi ne, doktrinal. Dhe është transformuar me kalimin e kohës edhe në elemente të tjerë, jo vetëm për çështjen po themi në çështje se ku të takon parësia e të qenit i parë fetar, pra i parë i muslimanëve, por edhe në çështje doktrinale që kanë të bëjnë me besimin e Zotit, apo edhe çështje element doktrinal që ka të bëjë me besimin qoftë të sunive, qoftë të po kjo ndikon aktualisht? Kjo ndikon sepse... Në politik bërje në rajon aty? Ndikon... Ka dasi, ka... Ndikon aleanca, pro-aleanca kundër njërës palë... Ndikon dhe diku në çështjen e mosbesimit, që kanë shtetet njëra tjetrat. Por mos harrojmë që ky nuk është i vetmi element, pra elementi fetar, është elementi politik, elementi ekonomik, elementi strategjik që është... Don, feja përdoret si mjet për të ushqyer konfliktin. Për shembull në Irak. Në Irak janë ka shumicë shiite, janë të ndarë, edhe sunni edhe shiit ka. Ka dhe kurdon për një pakisht. Ka dhe të krishterë, ka dhe disa fe të tjera. Aty ka pasur konflikt, pas rënies së Saddamit, ka pasur luftë civile mes shive dhe apo është dhe sunnive, apo është qetësuar situata. Dhe i përfituesi më i madh nga ky konflikti që ndodhi mas rënies së Saddamit ka qenë Irani. Po. Ka qenë Irani. Sa morin dominimin ishte një bashkëpunim të heshtur ndërmjet Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe Iranit, që të bënte për vete, ose mos të kishte kundër popullsinë shiite në Irak, situata në Irak do të ishte shumë katastrofike. Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ideja është që konflikti fetar përdoret
në element politik. Por mos harrojmë që para pak vitesh Kina ndërmjetësoi ndërmjet Arabisë Saudite, që është vendi më i madh sunit edhe me potencial më të madh, po themi ne ekonomik dhe në botën islame, dhe Iranit për krijuar një lloj pajtimi dhe në momentin kur... Rolin e kalifit paka shumë tani e ka doon mbreti Saudit, se ai ishte kujdestari i dy xhamive. Është pak më e thellë kjo problem. Perceptim, të paktën kështu është perceptimi, ose kështu e shet veten ai. Ideja është në momentin kur u godit herën e parë nga Izraeli, që u godit nga Izraeli, të gjitha vendet, po themin e gjithë Arabian Saudite, i çuan me fjalë dënuan sulmin e Izraelit dhe madje patin telefonat ndërmjet princit të kurorës edhe presidentit të Iranit, ku ai ngushëllonte për të vrarët dhe dënonte sulmin e Izraelit. Kështu që marrëdhënia ndërmjet botës sunite dhe botës shiite është me drithie. Herë mirë, herë keqe, po është një marrëdhënie mosbesimi, por edhe do të thosha që nuk është se ka një dashamirësi, po ka momente ulje tensionesh dhe ngritje tensionesh. Në fund të fundit, me fjalë, vendet duke qenë se ata janë komshi dhe gjitohen me njëri tjetrin, do të ruajnë interesat e tyre. Tani si kanë interesat në këtë konfliktin mes Iranit dhe Izraelit? Vendet sunite sigurisht që nuk kanë interes që Irani të krijojë hegemoninë e tij, sepse për shembull e ka rrethuar Arabinë Saudite ose mos sekret vendet e Egjirit përmes Yemenit. Ja përqendrohemi te harta, ju lutem. Te harta tjetër, te harta e Egjirit. Huthin që ka në jug, Hezbollah që ka në Liban, në Siri, në Irak, pra nga të 3 anët apo 4 anët, është i rrethuar nga proxyt e Iranit. Pra këtu ky është kufizohet nga Irani, pra kufizohet nga Arabia Saudite, Jordania, Siria. Liban që është pak më afër dhe Jemeni që është njuk. Sigurisht që Arabia Saudite nuk intereson që Irani të jetë hegemoni në atë vend, në atë rajon dhe të jetë fuqi bërthamore. Por njëkohësisht nuk intereson akoma që Izraeli të jetë ai fuqi po themin është fuqi bërthamore, ai Izraeli dihet që të jetë hegemoni ai. As Izraeli nuk intereson. Edhe për arsye ekonomike, edhe arsye politike, por edhe për arsye fetare. Për arsye se ai mban të pushtuar tokën palestineze, po edhe vendin më të tretë më të shenjtë të Islamit që është Xhamia Al-Aqsa. Kështu që në këtë aspekt konflikti është shumë i komplikuar. Ne mos harrojmë që lindja e mesme është zemra apo e qytetërimit botëror, se aty është qytetërimi më i vjetër botëror, aty ka lindur. Dhe është një zonë e mbushur me etni të ndryshme, me kulturat me të vjetra, aty kanë dalë 2 fetë më të mëdha dhe ka ngarkesa kulturore, emocionale, fetare, politike, ekonomike. 3 fetë abrahamike aty janë. Po 3, po hebraizmi nuk është ka përmas si ka Islami dhe me Krishterimin. Se ju përmendet Xhamia Al-Aqsa, por Xhamia Al-Aqsa është ngritur mbi malin e tempullit. Po. Mbi murin e lotëve që ata e quajnë. Muri i lotëve është pak më i shtostuar, po. Sipër është, kam qenë aty. Në rregull, s'kan. Themelet don janë mbi, vjen si kreshta i aty. Tempulli është prishur në vitin 70 nga perandori Titus Ormak, me fjalë izraelitët janë përzënë që aty që para 12 vjetësh, me fjalë. Është histori e komplikuar lindjes mesme, mos harrojmë që lindja mesme kalon gati 20% e naftës globale, 25% e gazit. Për efektet ekonomike do flasim dhe do flasim gjerësisht profesori. Është një rajon me fjalë me rëndësi globale. Okej. Zhvillimet diplomatike pritet të jenë apo do në fund kur të përfundoj konflikti? Ti si e shikon? Do ketë përshkallëzim? Unë shikoj që konflikti do mbyllet shumë shpejt. Dhe më lejo pak që të shkoj pak në historinë afat shkurtër, jo afat gjatë. Në vitin 1994, me insistimin e Amerikanëve, ish presidenti Bill Clinton, arrihet marrëveshja e Oslos, krijimi i 2 shteteve dhe njohja e shtetit Palestinës dhe Izraelit nga palestinezët dhe nga bota arabe. Janë krahu ekstremi i djathtë Izraelit, i cili në vitin 1995 vret Yitzhak Rabin, që ishte personi që firmosi akordin e Oslos. Dhe që nga i moment... Akordi Oslos është që paqja mes Izraelit dhe autoritetit palestinez. Autoritetit, po në që nënkupton të krijimin e 2 shteteve. Mbrapa autoritetit palestinez ishin gjithë bota islame. Pra, duke sigurisht Arabia Saudite, por edhe të tjerët. Breti Hussein luajti një rol të jashtëzakonshëm si mediator. Po gjithë, po kryesisht rolin kryesor e kanë luajtur amerikanët.
Dhe ekstremi i djathtë izraelit e vrau presidentin e tyre, pra personin që firmosi akordin e Oslos, dhe që të dy moren edhe Yasser Arafati, edhe Yitzhak Rabin, moren çmimin Nobel për paqe. Pra nuk e vrau as Irani, as palestinezët, nuk e vran liderin izraelit. Dhe kjo duhet thënë sepse është shumë e rëndësishme. Para 3 ditësh ish presidenti amerikan, Bill Clinton, në një intervistë televizive thot që gjithë lufta dhe thot që e pyesin a duhet hyj Amerika pra për të sulmuar Iranin, dhe ai thot tekstualisht këto fjalë. Ka 30 vjetë që dëgjoj nga Benjamin Netanyahu që Irani po prodhon bombën atomike dhe duhet sulmuar. Prandaj thot, sepse vetëm kështu Benjamin Netanyahu qëndron në pushtet. Pra, e thot vetëm Netanyahu. Jo. E thot edhe IAEA, do në agjensia e OKB-s që bën monitorimin prej dekadash. Do vjell aty. Ja, nuk është ashtu. Do vjell aty. Më lejo të lutem. Te kaluar. Jo, më lejo të shkoj, se po i marr me etapa. Sepse janë amerikanët që flasin, domethënë, pra nuk është se flet vetëm agjencia, janë amerikanët që flasin. Në 2015 realizohet marrëveshja tjetër me Iranin. Iranit i lejohet që të pasurojë uraniumin deri në 4%. Një rol shumë të rëndësishëm luajnë 3 vendet e Bashkimit Evropian, në atë kohë Britania ishte e bashkuar. Jo, më falë, lutem. Që ta sqarojmë për publikun. Po. Se do në thua 4%, po duhet ta kuptoj publiku qa përbën 4% pasurimi e uraniumit. Atje po shkoj, atje të lutem. Se pasurimi i uraniumit me 4% përdoret për... Lejon vetëm prodhim energjie. Për energji elektrike. Asi gjë më shumë. Tani, kur e shqon bi 60, i po shkon drejt bombës bërthamore. Dhe agjensia thot doon që ka kaluar 60-ën. Do vim të agjensia. Me presionin e madh të ekstremit të djathtë izraelit dhe lobit ebre në Shtetet e Bashkuara në 2018, në mandatin e parë të tij, presidenti Trump del nga marrëveshja me Iranin. Në momentin kur vjen në zyren ovale, presidenti Trump ai deklaron që nuk ka më luftë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do futen më në luftë, biles e bën edhe si metalje, nuk do futemi në luftë për disa qindarka që zihen ato në lindjen e mesme. Kështu e ka thënë. Presidenti amerikan dhe amerikanët ishin në negociata të drejt për drejta me iranianët. Por çfarë bëri para këtyre negociatave Trumpi? E para, bëri negociata direkte, Amerika bëri negociata direkte me Huthit. Dhe Huthit ranë dakord me Amerikën që nuk do e sulmojnë Shtetet e Bashkuara, anijet e tyre, interesat e tyre në lidhjen e mesme. Bëri marrëveshje direkte me Hamasin, duke liruar një amerikano-izraelit. Sot personi është një djalë i ri që ndodhet tash është në SBA. Bëri vizitën e parë të tij jashtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk e përmendi as pak Izraelin. E njëjta skenë ka qenë edhe në 2016 kur ka ardhur si president për mandatin e parë, ai ka bërë vizitën e parë të tij e ka bërë në Arabinë Saudite. Dhe nuk e ka përmend as pak Izraelin. Ne jemi gjithë e dim se çfarë po ndodh në Gaza. Me datën 13 në mëngjes, Izraeli, 13 qershor, Izraeli sulmon Iranin me pretendimin që është shumë pranë arritjes së prodhimit të bombës atomike. Izraeli e dinte shumë mirë që me kapacitetet ushtarake që ka nuk arrin të dëmtoj programin bërthamor iranian. Sepse raporti që thoni ju, i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Bërthamore, me qendër në Vjenë, thot që në Fordo, që është një nga pikat që kanë goditur dje amerikanët, ka shkuar pasurimi i uraniumit në 60%. Për të prodhuar bombën atomike duhet shkojë 90%. Ekspertët thonë që brenda 2 javëve realizohet. Nuk është kaq e thjeshtë. Nuk është kaq e thjeshtë. Sipas ekspertëve, po flas sipas ekspertëve, jo vetëm të Agjencisë Atomike
në Vjenë, por edhe ekspertëve amerikanë. Sigurisht që në Iran ka pas hyrje dalje shumë të disa inxhinierëve atomik korano verior. Por A e ka tejkaluar, a e ka prishur? Nuk, ja, këtu po djenë mëngjes, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sulmuar Iranin. Djenë mëngjes. Sipas mediave britanike, pra jo iraniane, britanike, Shtetet e Bashkuara kanë lajmëruar Iranin se ku do godasin, me çfarë do godasin. Dhe po dje Irani del me deklarat. Nuk ka ndodhur asnjë gjë, sepse ne I kemi heq ato që më përpara. Por Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike në Vjenë thotë, e cila monitoron jo vetëm Iranin, po monitoron gjithë botën ku ka centrale atomike edhe për prodhim energjie. Izraelin se monitoron? Jo, mirë, jo, e monitoron, por ja se do ta them. Por çfarë ndodh? Dihet nga të gjithë që ka 40 testata nukleare dhe I ka në bazën në Dimona. 90 edhe I ka në bazën e Dimona. 90 ka. Dhe çfarë thot Agjencia Atomike? Në të 3 bazat që janë sulmuar dje, në Isfahan, Natanz edhe në Fordo, nuk ka shtim të radioaktivitetit. Bomba, siç e spjegoi edhe kapiteni, është një bombë e tillë që shpërthen poshtë, po ta shikojmë, nuk ka një krater shumë të vogël sipër. Ajo shpërthen poshtë. Flitet që në Fordo është ajo stabilimenti I prodhimit bërthamor është 100 metra, ajo shkon deri në 60 metra. Por sido që tjetë, ka një reakcion geologjik. Pra, edhe në qoftë se nuk arrin depërtoj deri tek stabilimenti, ajo arrin të dëmtoj stabilimentin përmes lëvizjeve tektonike, sepse imagjinojeni, aty flitet për mijëra kilogram eksploziv, nuk flitet për... Një bombë e tillë është 15 ton, 13.5 ton. Pra, ti shohim kështu në ngjarje. Dhe sa u lëshuan 6? 6. Jo, 12. 14. Jo të gjitha në Fordo. Në Fordo, po them Fordo. 14, çdo avion lëshoi 2 cop. Pra, dhe atë deklaron Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike, thotë që nuk ka rritje të nivelit të radioaktivitetit. Do të dalës të ndjek. Ja, 1 minutë, lutem, 1 minutë. Sot Irani lajmëron Katarin dhe I thotë që ne do sulmojmë bazën amerikane. Siç e tha dhe kapiteni, një javë më përpara amerikanët kanë larguar gjithë ushtarët dhe gjithë pajisjet nga baza. Çështja shtrohet kështu. Me 3 janar 2020-s, amerikanët vrasin në dalje të aeroportit në Bagdad, vrasin Qasem Sulejmanin, që ka qenë generali I forcave Al-Quds. Përgjigjja e Iranit ishte me datë 8 janar. Sulmojnë bazën ushtarake në Irak dhe në momentin e parë thuhet që nuk ka asnjë dëmtuar. Kanë qenë 110 ushtarë amerikanë të plagosur, jo të dëmtuar, po të plagosur. Me çfarë burimi? Burim amerikan. Sigurisht kanë qenë nofta, gërvishjet, leta e këto gjërat, por kanë qenë. Pra, unë besoj, opinioni im është që e gjithë kjo është një pjesë e një skenari shumë të madh, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Trump dhe institucionet e sigurisë kombëtare në Amerikë, se duhet kemi pak edhe atë puzzle-in e rajonit, ku kemi 4 superfuqi rajonale gjithmonë. Skenarin në thuaj do. Po, Arabia Saudite, pa shumë digresione. Turqia, Izraeli dhe Irani, të cilat 2 nga këto superfuqi rajonale, Arabia dhe Irani, dhe Turqia, janë lodhur nga arroganca e Izraelit dhe kanë punuar, sepse Arabia Saudite ka vite që punon për njohjen e shtetit të Palestinës. Dhe gjatë vizitës së Trump rreth 1 muaj e gjysmë më përpara në Arabi Saudite, një nga bisedat kryesore ka qenë kjo. Pra princi i kurorës
Mohammed bin Salman, ka kërkuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të bëjnë presion të jashtëzakonshëm në Izrael për të njohur shtetin e Palestinës. Izraelitët, qeveria që është sot, nuk e njeh, nuk ka për ta njohur. Por kjo qeveri e Benjamin Netanyahut, para fillimit të luftës pra me Iranin, ka qenë në 12% të ratingut të saj. Dhe ishte në momentet e kolapsit të saj. Sot sigurisht ky rating ka arrit në 83%. Këto ka spekulime donë dhe të tilla që Bill Clinton e kishte ratingun donë, e kishte shumë poshtë, për shkak të skandalit të Monika Levinskit edhe ju Tur Miloševićit. Tani donë... Jo, kjo është realitet, sepse po të shikosh... Ka 20 vjetë, bile për mua donë shumë u vonua që e goditi Iranin, se në qoftë se ka një shtet që e ka poshtruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është Irani, i cili për 424 ditë i ka mbajtur peng ambasadën dhe punonjësit e ambasadës. Edhe 2 herë tentativa për krye shtetit që nuk kanë arritur të realizohen. Se ka ndodhur ajo. Si histori don ka konvente Vienës është don për fajësit diplomatike, diplomatët janë të paprekshëm. Më falni sekond. Ata i morën Më falni sekond. Një vit e gjysmë. Një minutë. Irani nuk përligjet me atë që ka bërë, se gabimi tjetër nuk përligj gabimin tënd. Sigurisht ai është akt i gabuar, por nëse shikoni historinë se si erdhi situata deri atje, Irani sa kishte Khomeini sa kishte ardhur në pushtet përmes revolucionit. Dhe mos harrojmë që në pushtet ishte Shahu Pahleviu, i cili kishte ardhur në pushtet me puç ushtarak me ndihmën e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Britanisë. Dhe populli ishte rrituar për arsye që dihet që British Petroleum, po themin e korporata që ishte në fillim iraniane britanike dhe nxirrte naftën nga Irani, 16% i jepte Iranit dhe pjesën tjetër 84% e merrte vet. Edhe përveç kësaj nuk kishte dëboj Reza Pahlevin, e dëboj Mozadeku me mbështetjen e sovjetikëve. Me Mozadekun ata e hodhën Shahu kthye me mbështetjen amerikane, po tani ambasadat ku ka? Mozadeku u hodh me puç ushtarak po prapë nga amerikanët. Dhe u bën një marrëveshje për çështjen e naftës. Dhe në 79, kur ndodhi rrëmbimi i ato ndodhi nga studentët fillimisht, pikërisht sepse pati një dyshim të argumentuar ose të pranuar deri diku që amerikanët kërkonin të rikthenin edhe një herë Shahun. Studentët që njëri prej tyre bën pasu bë president. Okej, më nuk ka të thotë gjë, nuk do të thotë gjë. Sigurisht, unë nuk justifikoj Iranin për veprimin, po them arsye pse ndodhi. Ata bën atë sepse kishin arsye të besueshme që Shahu i Persisë u zhvendos për arsye shëndetësore në New York të Amerikës për të kuruar atë dhe kishte arsye të besueshme që ai po përgatitej për të bërë një puç tjetër ushtarak dhe për të kthyer edhe një herë në Iran. Kështu që kjo ishte arsye që ata e bën këtë. Pastaj më pas u bëj operacioni që ishte Jimmy Carter, dështoi dhe u liruam pas 444 ditës. Megjithatë, nëse nuk njeh kontekstin historik për të kuptuar si kanë qenë marrëdhëniet iraniane-izraelite, pra populli iranian, kur u ngrit kundër Shahut, nuk u ngrit vetëm kundër Shahut, po u ngrit edhe kundër shfrytëzimit kolonial të naftës që i bënin britanikët dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. A justifikoi veprimin që bën ata me marrjen e diplomatëve? Sigurisht, sepse në ligjin ndërkombëtar, në traditat e lashta, diplomatët nuk preken me dorë, por duhet të kuptosh situatën për të justifikuar deri diku sa mund të justifikohet, dhe sepse a janë fajtor, ata janë fajtor, por nuk janë plotësisht fajtor sepse shkaktarët janë të tjerë, dhe ata janë pasoja. Por mos e më tepër që unë muaj ata kishin ardhur në pushtet. Shkurt don se ose duhet të flasim për... Kore mos lidh tani don se korre shumë, kore hestar të tërë. Lidhe. Shkurt. Unë, si që thash edhe në momentin e parë, unë besoj që shumë shpejt do ulen në tavolinën e bisedimeve, palet, dhe palet unë shoh këtu iranianet dhe amerikanet, do rikthehen në tavolinën e bisedimeve. Shumë shpejt në Izrael ne do kemi një ndryshim qeverie, sepse Irani me goditjet që ka bërë në Izrael kanë qenë goditje... Ndryshime qeveria apo ndryshime regjimi? Jo, në Izrael nuk ka regjim, është qeveri. Më falë, se kujtohet se thoshe Irani. Jo, në Iran nuk besoj se do ndryshoj gjë. Në Izrael do ketë një ndryshim qeverie dhe Netanyahu do shkojë edhe para drejtësisë sepse ka edhe probleme tjera me korrupsionin atje. Sepse goditjet që ka dhënë Irani kanë qenë shumë të dëmshme për Izraelin dhe
njerëzit do fillojnë, kanë filluar në fakt, që dje ka pas protestat e para, disa gra shumë trime atje kanë dalë në protest kundra luftës me Iranin, dhe do ketë pra ky unë mendoj është skenar, ky është opinioni im për një skenar të ri të mund. Kapiten? Shiko, se dëgjuam shumë, por konspiracione ndodhin në politikë. Sa e që ndodhi një fakt, një ngjarje, të gjithë duan ta shfrytëzojnë interesin e tyre. Dhe këtu fillon konspiracioni. Ky e tha, ky e njoftojnë përpara. Unë nuk dua t'i futem historisë, domethënë që nga 48-a Izraeli lufton për mbjetesë e tjerë, nuk duhet t'i futem kësaj. Por ka një datë e cila ka ndryshuar gjeopolitikën në lindjen e mesme. Dhe kjo është data 7 tetor 2023. 7 tetor është pasojë, zotri. Jo, një minutë. Historia nuk fillon me 7 tetor. Në mua fillon historia tha Nano. Të lutem më dëgjoj. Zotri, shiko, nuk fillon me 7 tetor, ke gabim. Do më dëgjosh. Kam dëgjuar dhe herë të tjera, nuk është hera parë. Çka ka ndodhur 7 tetor? Kam dëgjuar. Në 7 tetor ka ndodhur akti i agresionit. Në të drejtën ndërkombëtare, në kartën e OKB-s, ka vetëm një Kush e bëri agresionin? E bërën 3 të pushtuarit ndaj pushtuesit. Hamasi. Të pushtuarit ndaj pushtuesit. Të lutem më lërë, unë nuk të fola. Të lutem më lërë të flasë. Është konsumuar kaq shumë kjo çështje. Jo, nuk është konsumuar, do ta shpjegoj. Nuk fillon historia nga zhëja zotri. Fillon nga aja. Do të themu pse nuk është konsumuar. Nuk fillon nga zhëja historia. Ja, do ta shpjegoj pse nuk është konsumuar. Është pasojë, nuk është shkak. Nuk ka agresion për shkak të pasojës. Nuk ka vrasje për shkak të pasojës. Vrasja në asnjë rast është e paqëshme, përveç se për vetë mbrojtje. Po e ka 70 vjetë që vret atje, ka 80 vjetë që vret atje. 80 vjetë që vret. Izraeli ka 80 vjetë që vret Izraeli. Edhe një. Palestinezët dhe nuk lejon krimin e shtetit të tij, dhe ti e thua për shtetori. Shtetori është një pikë ujë. Nuk e dallon dot. Sa do kriminal qoftë. Nuk e ndallon dot aktin e agresionit. Quhet akt agresioni. Tash më lër ta shpjegoj unë me që a ka akt moral në këtë rast? A ka moralitet në këtë rast? A ka ligj në këtë rast? 7 tetori. Mbarosh më thuaj ti. Okej, vazhdo. Në rregull. Atëre. Akti agresion ka ndodhur në datën 7 tetor. Akti agresion në drejtë ndërkombëtare është i pa justifikuar, nuk ka asnjë e than. Të drejtë e përdorim të armës e ke vetëm për vetëmbrojtje ose kur ke autorizim nga Këshilli i Sigurimit. Vetëm këtë dy raste përdoret ushtria, nuk ka rast tjetër. Por rasti 7 tetorit është unik në si ngjarje, sepse nuk ka ndodhur nga një shtet mbi një shtet tjetër, siç ka ndodhur në 67-ën, siç ka ndodhur në 48-ën, siç ka ndodhur në 73-ën, jo. Izraeli nuk është sulmuar nga një shtet fqinj, por është sulmuar nga një organizat proxy, e cila ka hapur për një luftë që nga krimi i shtetit Izraelit. Se aty do dalë. Që nga 47-a ka nisur ndonjë luftë vetë apo ju është Izraeli jo, ka nisur gjitha vendet arabe. Dhe ka nisur vetë, me të ardhmë të bërë një shtet në mes të shtetit tënd dhe ka nisur vetë. Kush e bëri atë? Atë e bëri OKB-ja. E bëri OKB-ja? Po pastaj çfarë ndodhi? Prit, e bëri OKB-ja. Prit, një minutë. Vendet arabe sulmuan. E bëri Britania, nuk e bëri OKB-ja. Që nga premtimi i Belforit, filloj që kemi 117-ën ajo. Ka vendim të OKB-s për krimin e shtetit Izraelit. Po, për mas u bë fakt të kryer, dhe filloj të vrasë edhe britanike edhe palestinezët. Ashti, ne po bëjmë... Po më mirë bet, dakord, kjo është çështje kaq e konsumuar sa që nuk e di pse i kemi për çfarë. Dhe rasti vetëm, por ka një gjë që kur sulmohesh nga një organizat proxy, ka një rezolut të Këshillit, jo të Këshillit Sigurimit, të Asamblesë Përgjithshme të OKB-s, që thot cilat janë rastet që quhet agresion. Sepse karta e OKB-s thot vetëm agresion, nuk e definon ç'është agresioni. Është një rezolut 3314 e cila thot 6 rastet e agresionit. Sulmi armatosur, blokad, godit me raketa. Dhe në fund thot dërgimi i grupeve banditëve, grupeve apo forsave të paregulla të mercenare të cilat kryejnë të njëjtin efekt si veprimet e mbarshme. Gjithë ato janë casus belli. Po pra, automatikisht është gjendje lufte. Pra, kur ndodh agresioni, automatikisht aktivizohet e drejta e vetëmbrojtjes. Pra, në rastin konkret, proxy ishte Hamasi, por ai që
ishte mbrapa Hamasit, e din të gjithë ishte Irani. Pra në një farë mënyre, akti i 7 tetorit është akti i Iranit, duhet të kuptojmë. Është akti i Iranit. Dhe pastaj ndodhi ditën tjetër, Hamasi si akti i Iranit dhe Houthi si akti i Iranit pas 2 javësh. Pra jemi në kushtet që Irani e ka kryer aktin e agresionit nëpërmjet organizatave proxy, të cilat në fakt në të drejtën ndërkombëtare quhet akt agresioni. Si e provon që Hamasi është proxy i Iranit? E provova e theta. Jo, unë se përmenda Hamasin fare. Përmenda gjithë shiitët dhe nuk përmenda Hamasin sepse Hamasi nuk është shiit dhe ka një justifikim Hamasi që lufton për vendin e vet. Hamasi janë sunit dhe janë arab palestinesë që luftojnë. Kanë marrë armë nga Irani, okay, kanë marrë armë nga Korea e Veriut, ata mund të marrin armë edhe nga Izraeli, nga çdo kush mund të marrin armë. Atëherë, pra, jemi në të drejtën ndërkombëtare Izraeli ka thyer me 10 rezoluta. Nuk respekton asnjë lloj rezolute. Bërë një sulm të paprovokuar ndaj Iranit. Izraeli është terrorist mërzotri. Netanyahu kërkohet nga gjykata ndërkombëtare ndërkombëtare. Mos e bëj avokat Izraelit këtu. Në 2 pika të jap të drejtë. E para. Revolta Hamasit ishte revolt sklevrish. Te kaluan masat, te kaluan. Po ishte revolt sklevrish. Revolt sklevrish. Unë nuk e di pse hapet edhe një herë kjo temë. Kjo temë do të mbyllur, se më duket se i shkon avokatia e Izraelit. Edhe një. Në 2 pika unë t'i jap të drejtë. 1. Izraeli duhet vënë territorit e përcaktuar nga Këshilli i Sigurimit. Nuk është. E 2. Po të më lëro burr tani, më lër të flas. 2. Gaza është një turp për Izraelin. Këto të dyja janë element, por e drejta ndërkombëtare ndahet në 2 disiplina, e drejta e luftës dhe e drejta e sjelljes në luftë. Pra si hapet lufta dhe si sillet në luftë. Po flasim për hapje për të drejtën ndërkombëtare të luftës. Shumë dakord. Si fillon lufta dhe lufta midis Iranit dhe Izraelit ka filluar me aktin e agresionit të 3 organizatave proxy në datën 7 tetor 2023. Ky është fakti. Tashi të vazhdojmë te fakti tjetër. Të vazhdojmë tek çështja e armëve bërthamore. Arsyet janë shumë më të thella. 7 tetori është fillimi i ngjarjeve të sotme. Por arsyet nuk janë shtatëtore. Të vazhdoj tek çështja e armëve bërthamore. Të vazhdojmë tek arma bërthamore. Vazhdojmë. E drejta ndërkombëtare, Kapiten, pas një hapësire të shkurtër publicitare se kemi kaluar minutari. Pse goditja e Iranit ishte e legjimuar nga Izraeli, po jo nga ligji ndërkombëtar. Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, e vazhdojmë aty ku e ndërprem, po kapiten? Shikos, te dalim tek ajo që tek çështja e armëve bërthamore. Aty që e drejta ndërkombëtare lejon dhe mbrojtjen dhe vetëmbrojtjen paraprake, por nuk lejon vetëmbrojtjen parandaluese, po jo paraprake, ose preemptive. Nuk lejohet. Parandaluese lejohet kur gjërat janë në zhvillim, kur një sulm armatosur është në zhvillim, pra ka filluar procesi i zhvillimit të tij aktiv për të ndodhur, pra mund të veprosh. Pyetja shtrohet. Sa kohë duhet lënë Iranit që t'i azjesohet arma bërthamore? Pra, në cilën fazë të prodhimit të armë bërthamore... Po përse duhet t'i shkatrohet? Sepse Irani, shikosisht për, Irani, jam dakord që shumë njerëz thonë pse duhet t'i shkatrohet. Arma bërthamore nuk është prodhuar për t'u përdorur. Është prodhuar për deterencë, për shkurajim. Dhe po të qikosh, të gjitha vendet e përdorin si term armë të mbës si arsenal, po jo si për ta përdorur, por për të shkurajuar kundërshtarin. Për të qenë paprekshëm, një lloj imuniteti. Për të qenë paprekshëm, ti shkurajon vullnetin e kundërshtarit. Kurse, në rastin e Iranit dhe të Koreas së Veriut janë vetëm këto 2 vende të cilët Korea e Veriut e ka dhe Irani është në prodhim, e kanë në përdorimi i saj është i rrezikshëm sepse janë qeveri të papërgjegjshme nga pikpamja e përdorimit të armëve bërthamore. Në përgjithësi njerëzit edhe mund mos kuptohet, është e njëjta gjë. Të gjithë njerëzit kanë të drejtë të mbajnë një pistolet për vetëmbrojtje, por ai që ka një raport psikik të negativ nuk e merr dot. Pse kanë? E kupton, pra ai që ka ka kryer sulmin kundër Izraelit. Ka thënë vdekje Izraelit, vdekje Amerikës dhe pse e do armën bërthamore në këtë moment. Po kushta që e do një? Kushta që e do? Shko që Irani po prodhonte armën bërthamore nuk ka njeri asnjë dyshim sepse shërbimi amerikan në Mars, shërbimi amerikan nuk ka thënë nuk po e prodhon. Nuk është pranë prodhimit. Shërbimi amerikan thot
tekstualisht, Irani nuk është pranë prodhimit të bombë. Një minut. Nuk është pranë prodhim. Dhe Kameni... Nuk ka një vullnet politik. Dhe Kameni nuk ka urdhruar prodhimin e saj. Thot Tulsi Gelbart. E cila ka bërë një tjetër deklarat të dytë që thot ma kanë gjerë nga konteksti dhe nështë e ka përgënjështuar. Problemet të mërëndshme të Raporti është shkruar, është shkruar, gjenë online free. Raporti mund të lexosh. Raporti ka vullnet politik për ta bërë. Rafael Grossi, që është kreu... Nuk e verifikojmë do të gjëndjen. Rafael Grossi thot, kanë arrit në 60%. Në momentin kur Izraelitët kanë sulmuar, Rafael Grossi thot, nuk janë afër prodhimit të bombës, i duhen vite. Thot Rafael Grossi. Për qa ka rritur 60%? Oke, pyetja është kjo. Për qa ka rritur 60%? Se për prodhim civil, përse ka investuar më sajë? Po për para shkrepjes të këmësës duhet e eliminohet arma bërthamore. Dhe tjetra shumë e rëndësishme që duhet thënë, është që me traktatin e mos përhapjes armëve bërthamore, që është nshkruar në Iran, që në 1970, janë vetëm 5 shtete që mund të mbajnë. Izraeli nuk thot që nuk është palë. Nuk kanë nshkruar. Irani është palë. Janë bilbilfryrësit që kanë dalë dhe kanë thënë që pra Izraelit ebrej, janë që kanë dalë dhe kanë thënë që shteti jonë ka prodhuar bombën bërthamore në kundërshtim me ligjin ndërkombëtar. Dhe këtu kemi edhe Pakistanin, Indinë dhe Korenë e Veriut. Se nëse kërkojmë respektim të ligjit ndërkombëtar, duhet kërkojmë nga të gjithë. Apo jo? Po të drejt në vetë mbrojtjes, tani kur del presidentët gjithë njërit pas tjetrit thonë do të afshimi Izraelin nga harta. Aji e ka bombën atomike, do të lëj ty që ta... Mos e shikon. Retorik politike. Pyetja shtrohet. Deri në çfarë moment, kush është momenti i mbrojtjes paraprake kundër një arme bërthamore? Sepse unë e di, mbrojtja paraprake, kur ke një pistolet, në qoftë se i ke duart lira, kur vë dorën pistolet, ti mund të azisësh tjetrin me mbrojtje paraprake. Por pistoleta nuk arrin të eliminoj kundërshtarin. Kur ke arkën me dinamit në krau, nuk të pres të ndezësh fitili. Po kush thaj që do ta bënte një dhe kush thaj do përdorte dy. Qeveria izraeliane e Benjamin Netanyahu, sepse e di historia e mbrojtjes paraprake ka të bëj me timing. Ka të bëj me timing. Qeveria e Benjamin Netanyahut e dinte shumë mirë që nuk arrinte të eliminonte edhe në qoftë se iranianët kanë bombë bërthamore, nuk e di unë a kanë se kanë, nuk arrinte, duhet në hyrje amerikanëve. Dhe vetëm amerikanët mund ta bënin këtë. A thot Izraeli do ta zhdukim, a thot Irani do ta zhdukim Izraelin? A thonë palestinezët që nuk e njojmë? Edhe shoku Enver ka thënë që do ta zhdukim Amerikën o burr. Po shoku Enver s'kishte donë testata nukleare në Prag. Po në 61-shin ne kemi pas në ndecet tona kanë dalë kanë brellë në mesdhem o burr. Qa flasim të shqipës? Po pa ngarkesë nukleare. Okej. Që ti marrim me zotin Spaju. Që kemi pasur, po problemi është që nuk kemi pas armë. A pritet në një reagim nga Amerika, nga Shtetet e Bashkuara, pas bombardimit të bazës së saj sot? Cili pritet tjetër? Unë po ndjek informacionet e fundit, edhe një nga informacionet nga më të besueshmet është i Charlie Kirk, që është nga njerëzit e medias dhe politikës më të besueshmit. Ai thotë që burime nga Shtëpia e Bardhë konfirmojnë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë më qëllim për të reaguar dhe për të bombarduar sërish të Iranin, pavarësisht kësaj tentative të dështuar të Iranit për të goditur bazat ushtarake, të cilat i konsiderojnë më shumë se një teatër. Pra, në një farë mënyrë, ata që e kuptojnë qoftë diplomacinë, qoftë mjetet e luftës, e kuptojnë qartë që sot Irani duhet vinte disi atë integritetin e vetë të shtetit në pikpyetje dhe sigurisht që pati një sulm simbolik të njoftuar teatral për t'i treguar botës që reagon dhe ndaj. Madje deklaruan që aq raketa sa që na hodhi Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
Aq, një numër hodhëm të tek... Unë do doja të ndalesh në dy momente interesante që i preku edhe zoti Topulli në lidhje me atë çka pritet, pra kush janë miqt dhe armiqt e Iranit, brenda dhe jashtë. Fqinjet apo brenda në territor. Është e vërtet që për ata që nuk e din, që në Iran ka një lloj sfundimi etniko-fetar. Pra, Irani është një shtet multietnik ku sundohet nga persët dhe nga shiitët. Persët janë diçka më shumë se gjysma e popullsisë së Iranit, një popullsi që është 90 milion banor, po persët mund të jenë diku te 50 milion dhe 40 milion tjerët janë grupime etnike të cilat ndjehen të diskriminuara nga regjimi. Azerët kush tjetër janë? Azerët, Turkmen, Arab, Turkmenët. Balosh. Pra ka pafundësisht janë 7-8 grupime etnike të cilat janë gatshme të futen në konflikt civil. Problemi është që disa aleat kryesor të Washingtonit, duke filluar nga Turqia, Erdogani, nga Macroni, Franca, nga Gjermania, me sa duket kanë bërë një deal, kanë bërë një marrëveshje me Washingtonin dhe me SBA-n, që konflikti mos shkoj deri në rrëzimin e regjimit të Ajatullave, për faktin sepse në rast të një anarkie në Iran, i bie që 15 milion, 20 milion iranian të zbarkojnë Europë dhe destabilizojnë Europën për shkak e cila është në krizë nga emigrantë. Është në krizë për shkak se i ka dalë jashtë kontrollit. E dini, po ti shikoni gjithë ato kamera, ato filmimet e makinave të miliona iranianëve që ikin nga Teherani, nga kryeqyteti, apo nga qytetet kryesore, të gjitha kanë vërshuar drejt Turqisë, sepse kanë të afërmit të tyre, janë afro 500.000 iranian që jetojnë në Turqi. Tani pyetja që është $1 milion, të cilën ne ndoshta si japim dhe do të përgjigje, është që Izraeli e futi në luftë Amerikën, e tërhoqën luftë, apo Izraeli po përdoret nga Amerika dhe nga Bashkimi Evropian. Tani kjo është një pyetje shumë e vështirë, të cilën unë nuk do i jepja vetes të drejtë futesha në teori konspiracioni. Unë jam nga ata të cilët besoj që kam shumë vështirë të besoj që Izraeli e ka, me gjithë fuqinë e vet diplomatike, e ka fuqinë që të përdori SBA-n apo NATO-n në këtë konflikt. Edhe duke ju referuar kancelarit gjerman, i cili tha në ligjërat të drejtë, Izraeli po bën punën tonë të pista. Kjo thënie është debatuar shumë, edhe në Bundestagun gjerman, edhe në media, edhe nga partitë opozitare në Gjermani. Pra, në një farë mënyre, po t'i referohemi, sepse fundit mendoj që kancelari gjerman është njëri që ka informacion, dhe po t'i referohemi kësaj thënie, dalim në atë tezën e kundërt që tha zoti Topulli, të cilën unë e vlerësova shumë në analizën e vet, por që tregon të kundërtën, pra nuk është që Izraeli po përdor SBA-n, padyshim që Netanyahu ka interesa. Përdorimi dy-anshëm, Ka interesa. Pra bravo. Pra, unë jam mbetem tek ajo e përdorimit të dy-anshëm, mendoj që fundit këta dolën qartë. Netanyahu ka njoftuar edhe Washingtonin, edhe Gjermanin, edhe Francën, edhe Britaninë. Okej, të lutem qëndro sërish në linjë, Kreshnik. Profesor, është folur shumë, madje ka dhe një vendim të parlamentit të Iranit, që do blokoj ngushticën e Ormuzit. Regjia, ju lutem në nxirrni në ekran ngushticën e Ormuzit. Qa efektesh ka kjo? Sigur, historiku qoftë dhe afat shkurtër, duke filluar nga viti 1967, i konflikteve midis Izraelit. Ngushtica e Ormuzit është kjo këtu. Ja, është lartë, ajo. Lartë, aty. Ajo është. Pra kjo këtu. Ajo është. Duke filluar që nga viti 1967, konfliktet në linjën e mesme, kryesisht Izraeli me Egyptin, pastaj me vendet e tjera arabe,
efektin kryesor e kanë pasur të ato që u quhen krizat e naftës. 71, 72, 74, edhe më vonë 78. Pra, nga pikpamja ekonomike, rëndësia e lindjes mesme ka të bëjë me naftën si produkt dhe me transportin e naftës në gjithë botën. Bllokimi i ngushtitit të Hormuzit bllokon kalimin e rreth 30% të sasisë naftës që Pra, nafta e Kuvajtit, Irakut, Arabi Saudite, gazi i Katarit, edhe Omanit, është rreth 30% e naftës që konsumohet sot në botë, kalon nga ngushtiti i Hormuzit dhe rreth 20-25% e gazit. Pra, dy produktet kryesore energjetike. Problemi është që nëse ajo ngushtit që duhet të jetë rreth 35 kilometra, por kalimi i anijeve është në një zonë vetëm 4 kilometra, që menaxhohet vajtja e ardhjeve dhe kollaj mund të bllokohet, pengon gjithë cisternat e mëdha që gjithë këtë sasi nafte ta sjellin në Europë, ta çojnë sidomos në Azi, në Indi, në Kinë dhe në shumë të tjera të botës. Dhe faktikisht është marrë një vendim, po nga marrja e vendimit deri në veprimin që ajo të bllokohet, nuk është aq kollaj sepse nuk është reprezalje karshi Amerikës ose Izraelit, nëse ti e bllokon, po është një lloj reprezalje karshi gjithë botës. Dhe humbësit më të mëdhenj, ose ata që kanë probleme më shumë, nuk është Amerika. Cilat kanë qenë rastet kur është bllokuar? Në 78-ën që pati atë ngritje të jashtëzakonshme të çmimit, nga $30 barila që vajti në 78. U bllokua dhe kanali Suezit disa herë. Pra, kanalet kryesore linjat kryesore të transportimit naftës, dy më kryesore u bllokuan dhe përveç bllokimit si kalim, mungon dhe nafta si sasi fizike për të shkuar në këto tregje. Dhe natyrisht kjo sjell pastaj reaksione zinxhir, dëmton ekonominë, dëmton financat, krijon inflacion, krijon shumë probleme tjera shumë më të rënda. Dhe çështja është që mbyllja e ngushtitit të Hormuzit nuk është reprezalje karshi SBA-s apo Izraelit, sepse ata që humbin më shumë është në radhë parë Kina, në radhë dytë India, në radhë tretë gjithë vendet europiane që e marrin këtë lloj nafte. Pra, kundra reagimet që do kesh nga bllokimi i ngushtitit të Hormuzit janë reagime botërore pastaj. Dhe as Kina nuk bëhet dot aleat me ty, as India nuk bëhet dot aleat me ty, sepse mos harrojmë që Irani është pjesë e grupit vendeve BRICS, që janë një grupim vendesh që po tentojnë të bëhen fuqi ekonomike alternative përballë Shtetet Bashkuara edhe Bashkimit Evropian, edhe në fushën monetare, edhe në fushën ekonomike, dhe aleanca e tyre nuk është vetëm aleancë politike, është dhe aleancë ekonomike dhe financiare tani, ku Irani zë një vend kryesor, sepse 92 milion banor është fuqi shumë e madhe rajonale. Plus është edhe anti-amerikane, që është dhe fryma e përgjithshme e BRICS. Atëherë pse është bllokuar? Nuk është bllokuar, është marrë një vendim. Unë them, po është bllokuar një më parë doon. Po më parë kur ishte lufta Iran-Irak, kur ishte lufta me Kuvajtin, gjithmonë tentohet që ajo të mbyllet sepse është arma më e fortë gjeoekonomike. Cilat janë precedentet që është mbyllur dhe çfarë efektesh ka pasur? Efektet kanë qenë katastrofike në nivel botëror, janë prodhuar kriza në nivel botëror. Kriza nafte, kriza inflacioni, kriza financiare, kriza prodhimi dhe kriza ekonomike, dhe përpasoj dhe strategji alternative për të shkëputur nga varësia nga nafta ose për të krijuar burime tjera. Tani bëhet akoma dhe më e rëndë dhe për një arsye tjetër. Mbas konfliktit ushtarak në Ukrainë, ka pasur shumë embargo ose masa kundra, si thosh, ose frenimi i blerjes naftës dhe gazit rus. Dhe burimi kryesor spostohet nga Rusia në lindjen e mesme si furnizuesja kryesore me naftë dhe me gaz dhe këtyre vendeve. Nëse dhe linja e mesme fillon dhe bllokohet, natyrisht që pasojat... Trump deklaroi sot pasdite që jemi duke ju monitoruar dhe paralajmëroi këto vendet e OPEC-ut që mos ngrini çmimin e naftës, këto vendet e gjirit. Ai paralajmëroi kryesisht prodhuesit dhe tregtarët në Shtetet Bashkuara të Amerikës që mos luani me çmimin, sepse... E kishte për në Amerikë... Mos kishte spekulim brenda në Amerikë. Spekulim brenda Amerikës jo në nivel botror, por Amerikë njëkohësisht
me ardhin e presidentit Trump, edhe industria e nxjerrjes naftës në SBA ka marrë një vrull më të madh se përpara, për të shfrytzuar dhe burime që deri tani kanë qenë më latente, për ta bërë edhe më të pavarur Amerikën nga importi. Ose është ky shkaku i prishjes së tij me Elon Muskun? Ato ka historia atyre shumë e gjatë. Sepse në fjalimin e tij të inaugurimit, Trumpi kur tha ne kemi naftën tonë, tha pse mos ta prodhojmë, tha. Ajo është fryma e përgjithshme, ajo. Dhe pse mos ta përdorim, tha, ne jemi mbi naftë, tha. Amerika e madhe përsëri atë nënkupton që por kjo që një më shumë, të jesh më i pavarur, të kesh pozita vjen të ndesh me interesat e Muskut, i cili po prodhon makina elektrike. Por natyrisht aty janë të përzierë bashkë, mëse edhe Musku humbi nga pikpamja makinave elektrike, por nuk mund Kthehemi tek ngushtica e Hormuzit. Kështu që nëse ti vërtet që do ta bllokosh, dhe çdo të ta bllokosh. Se ja ku kemi kapitenin këtu, ose do ta minosh, ose do ta mbash në presion me aviacion për të goditur cisternat që kalojnë, ose do vësh pengesat llojeve të ndryshme. Dhe faktikisht vetëm nëse zgabohen, vetëm Arabia Saudite ka bërë një sistem tubacionesh që e nxjerr në kanalin e Suezit e naftën. Nga Arabia Saudite del në... Ka bërë një tubacion, kurse... Që ka bërë? Aramco e ka bërë? Të tjera janë të varur nga anije cistern që e marrin dhe e transportojnë naftën. Dhe në këto kushte, kur ti e blokon, unë nuk besoj që do ta lënë, sepse me që pasojat janë kudo dhe në gjithë fuqit më të mëdha të botës, natyrisht kur preken gjithë dhe reagimi do jetë i gjithë, Irani nuk ka fuqi që si reprezalie ndaj SBA-s të mbajt bllokuar ngushticën e Hormuz, sepse e ka provuar dhe herë tjera dhe në konfliktin me Kuvajtin dhe në konfliktin me Irakun, se kur pasojat dalin përtej një konflikti dypalesh dhe bëhen më të gjëra dhe reagimi është edhe aleancat fillojnë dhe ndryshojnë. Kështu që besoj që ka qenë një formë presioni, por që nuk do ketë vazhdimsi, sepse do preken interesat shumë të mëdha të gjithë këtyre vendeve që... Si bllokohet? Bllokimi ka disa mënyra. Mund të jetë bllokim vetëm me minim, mund të jetë bllokim i kombinuar dhe me minim dhe me anije. Domethënë anije patrulluese. Mund të bëhet i kombinuar, siç është po me akte piraterie për shembull siç bënte Jemeni apo jo? Jo, por ka një gjë që kjo ngushtica e Hormuzit është ngushticë ndërkombëtare. Ekziston pavarësisht nëse është territori i shtetit, është ujëra territoriale të dy shteteve, ekziston e drejta e lirisë së lundrimit, liri e plot dhe pa pagesë. Dhe nuk mund të mbyll bllokohet në asnjë lloj rrethane. Pra nuk e lejon Konventa e Ligjit Detit e 82-shit e Montego Bay nuk lejon. Ka dhe një marrëveshje shumë speciale të Iranit me Omanin, sepse të drejtat detare përplasen në këtë ngushticë të vogël dhe ka një marrëveshje shumë speciale nën bekimin e OKB-s dhe mund të jetë për rregullimin e trafikut dhe për kontrollin e tyre. Po, kjo bëhet, pra ajo thotë nuk lejohet të bllokohet, por jo të rregullohet. Rregullimi mund të bëhet. Mund të krijohet zona të separuara trafiku, që njëra ikën njëra, mund të bëhen zona paralajmërimi, njoftimi të tjera. Pra, ti nuk mund të kalosh si në një zonë, je i lirë të lundrosh, por nuk je i padukshëm, nuk je i pakontrollueshëm. Pra, por nuk lejohet bllokimi i saj, sepse është ngushticë ndërkombëtare. Bllokuar edhe gjatë luftës irako-iraniane, situata ishte akoma më e vështirë, sepse përveç bllokimit të kësaj, u bë dhe minimi i gjuhët persik nga të dyja palët, dhe në atë periudhë gjatë luftës 8 vjeçare u mbytën gati 400 anije. Një pjesa më e madhe nga anej për shkak të minave të Iranit dhe të Irakut gjithashtu. Por, nëse do të mbyllë kjo do të krijonte një krizë ndërkombëtare. Dhe për këtë arsye sot ekziston që sot ka 6 vjet që ekziston në Bahrein komanda ose operacioni Sentinel. Edhe Shqipëria është pjesë, e cila për momentin bën monitorimin. Në rast se Irani do të tentoj bllokimin, këtu do të ngrihen të gjithë të interesuarit, kush janë vendet e gjuhët, importuesit, por dhe vendet tjera të interesuar të krijojnë një task force zetare, e cila nuk do të bëjë gjë tjetër veçse do të bëjë shoqërimin e anijeve gjatë kalimit në gjuhën persik. Në këtë mënyrë, anijet tregtare shoqërohen me anije luftarake, me qëllim që të shmangin sulmin ose kapjen nga anijet iraniane.
Kjo, në rast se Irani do të tregohet akoma më agresiv, mund të çojë dhe në përplasjen e flotave, e grupeve ushtarake, e task forces që mund të ngrihet dhe e marinës iraniane. Kjo ka ndodhur në vitin, sepse gjatë një viti ka pasur një task force gjatë luftës 8 vjeçare, ka pasur një task force vetëm për të liruar, për të mbajtur të lirë ngushticën e Ormuzit, dhe në këtë periudhë bëdhe një gabim i rënd, në vitin 84 më duket, një fregat, një kryqëzor amerikan, San Vincent, rrëzoi dhe një avion komercial me 200 ca veta iranian që u ngritën nga Teherani për të ikur në drejtim të vinin për në Europë. Ishte një gabim që u bë në momentin e tensionit, por janë ngjarje që ndodhin dhe që mund të çojë dhe në përplasje. Do të ishte një gabim tjetër i rënd nëse Irani do të mbyllte kanalin e ngushticën e Ormuzit. Kjo do të krijonte në rastin e goditjes Katarit, bëri bashkë vendet arabe me Izraelin, aty do të bëjë të gjitha vendet importuese, vendet e Gjiut dhe vendet e do t'i bëjë bashkë. Dhe përveç kësaj, Irani vetë, nëse do krijohet një lloj embargo ose kufizimi i eksportit naftës, Irani është humbës i parë. Ka një port, është duke ndërtuar një port jashtë kanalit. Dërmuese të ardhurave nga eksportet e veta e ka nga eksporti i naftës. Versin kryesor ka Kina. Kinës ja kalon përmes kësaj ngushtice apo? Dakord për Kina, po dhe vetë të ardhurat e Iranit nga nafta janë kolosale, sepse ti mund pengosh transportin dhe eksportin këtë tjerët, po do frenosh dhe eksportin. Jo, nuk e pengon, sepse i ka të identifikuar anijet. Që them, nëse do ndodhi në një embargo nafte dhe vetë, Irani do jetë nga dëmtuarit më të në rastin konkret, embargoa do të jetë e tipit me anije, nuk do të jetë me mina. Që do të thotë që zakonisht nuk bëhet minim më shumë e vështirë në rast lufte dhe mund të bëhet bllokim nëpërmjet një force detare. Kuptoj, nuk e kam në aspektin ushtarak, e kam që kjo lloj mase, përveç se mund të krijojë shumë element negativ për t'ju kundërvënë të tjerët Iranit, vetë ekonomia iraniane dëmtohet më shumë se sa dëmtohet. Kështu që është e dyfishtë. Por krijon një aleancë më të madhe kundër Iranit. Qartë. Reja ju lutem me Kreshnikun, po Kreshnikut. Atë bëri një pyetje. Shiko, unë di dy element që të paktën i mbaj mend. E para, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraeli është i panegociueshëm nga pikpamja e mirëmbajtjes e mbijetesës. Pra në qëfë se ka një shtetë për cilën Amerikanët janë të interesuar dhe bëjnë gjithë shka për mbjetesën e ti është Izraeli, dhe e dyta, presidenti nuk është vendimarrës në Amerikë. Nuk është ai që i merr vendime. Është çelësi i vendimarrjes. Është proces vendimarrje, nuk është njeri vetëm. Në Amerikë ka një proces që quhet National Security Decision Making Process, i cili fillon nga poshtë deri tek presidenti. Dhe presidenti është ai që i paraqiten opsionet, i jepen dhe rekomandimet dhe i thotë do marrësh këtë vendim. Domethënë duhet të kuptojmë dhe në këtë mënyrë, në gjykimin tim, të paktën aq sa di unë, kushdo që ti ishte president në Shtetet Bashkuara të Amerikës par dje, apo dje në mëngjes, par mbrëm, do godiste në Iran. E qartë. Kreshnik, në Shqipëri këto zhvillimet e fundit në lindjet e mesme kanë shkaktuar një tifo të jashtëzakonshme, një palët janë ndarë, një pjesë janë me Izraelin, një pjesë janë me Iranin, ose më saktë me Hamasin. Ti së fundi ke shkruar doon që më shumë mbështetës për Iranin ke parë doon në Tiranë se sa në Teheran. Vërtet që ka antisemitizëm në Shqipëri? Dëgjo, unë kam frikë që nëse shpërthen dhe lufta teorikisht, në mënyrë hipotetike, sikur të shpërthej dhe lufta në veri të Kosovës, rrezik më shumë të shkojnë në Iran për të luftuar se sa në veri. Është fatkeqësi, por ka një pjesë të popullsisë e cila ndoshta në mënyrën se si analizojnë, mund të kenë të drejtën e tyre që janë shumë të irrituar me ngjarjet në lindjen e mesme, padyshim që kush shikon masakrat, genocidin, të vrarët në Gaza, padyshim që rreshtohet në një gjykim sipërfaqësor për atë çfarë
ata shprehin në këtë konflikt. Megjithatë, unë nuk mendoj se thjesht dhe vetëm është interesi Izraelit për të përfshirë SBA-n në këtë konflikt, dhe nuk mendoj se konflikti është thjesht dhe vetëm Palestinë-Izrael. Sigurisht që interesat e Europës dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës janë absolutisht shumë gjëra. Unë jam nga ata që mendoj që do ketë një rikonfigurim të madh gjeopolitik, në cilën në gjithë këtë paket futet edhe Ukraina. Përse do të ishim me Izraelin në këtë konflikt dhe jo me Iranin? Si, edhe një herë? Përse duhet në këtë konflikt, përse duhet jemi? Se paktën ti është prerë publikisht përmes një komenti tënd. Kjo është pyetje e para punës, unë nuk them që me këtë duhet jemi, sepse Shqipëria nuk është pjesë e këtij konflikti për momentin. Po. Nuk ka një interes të drejtë për drejtë, dhe është krejtësisht i pajustifikueshëm gjithë ai tifozllëk apo dashuri që kanë shqiptarët për Iranin. Dhe mendoj që janë nuk kanë fare, nuk ka fare. Tani unë po flas nga ajo që lexoj, dhe se si unë më tepër reagim ndaj Izraelit se sa dashuri për Iranin. Kam disa platforma në rrjetet sociale dhe realisht domethënë ka një lloj solidariteti me Iranin, ka me mira dhe mira postime kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe trashëtuar pro Iranit, dhe kjo është e paprecedent, sidomos kur vjen nga Kosova, është e paprecedent sepse ne si kom, në ndërtimin e shtetit dytë që është Kosova, jemi rast në të drejtën ndërkombëtare sui generis. Nuk e gjen në gjithë planetin që t'jen dy shtete të një kombi me 5 milion banor. Pra, Shqipëri, Kosovë janë 5 milion, nuk i gjen në gjithë planetin, dhe ne kemi përfituar nga një moment historik për shkak të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe 1000 vjet tjera të kishim luftuar, ne nuk kishim kriju dot shtetin e dytë shqiptar. Luftuam 1000 vjet, nuk u çliruam dot. Edhe 1000 tjera, po mos bombardonte me B2 SBA-ja, ne nuk do e kishim. Dhe ti kundërvije SBA-s për një luftë e cila është e saja, për interesat e saj, edhe sikur të jetë gabim SBA-ja. Unë nuk jam nga ata i cili jam pasionant dhe them SBA ka drejt në luftën në Iran. Por është e pa drejt që shqiptarët të një gjë që nuk preken interesat e tyre, të futen dhe trashtohen, bëhen simpatizant të Iranit vetëm për shkak ndoshta, unë vetë jam musliman. Por shpeshherë është e pa drejt që madje gjysma e shteteve muslimane janë kundër Ajetollahut, edhe persët e regjimit shiito persian. Dhe është krejt e palogjikshme që në këtë proces të futen shqiptarët me një zell aq të madh në çështjen e konfliktit, sepse kjo ka pasoja. Dgjoj, çfarë më shqetëson, që ta them me një fjali. O Krishnik, më fal. Vetëm ta them me një fjali. Diçka se ke lexuar pa gabim po. Vetëm ta them me një fjali. Në 100 vite ne shqiptarët kemi treguar pak mungesë jo stabiliteti në partneritet dhe në miqësi, dhe në një shekull kemi pas miq rusët, kinezët, serbët, jugoslavët, amerikanët, tani iranianët, çfarë ndodh? Dhe kjo tregon mungesë serioziteti dhe stabiliteti tek të huajt. Se si mundet, domethënë, për 20 vjet harrosh dhe mos jesh korrekt, nuk flas mirënjohës e mos mirënjohës, korrekt në një partneritet i cili çfarë i duhet këtyre luftas, se çfarë ndodh në Iran, dakord në Palestinës gjë tjetër, se solidarizohemi me drejtat e njeriut. Po kur SBA mund të ketë interesa krejtësisht tjera, kur Irani tyst ta njeh Kosovën, kur Irani Ajetollahut ky Ali është shprehur tërësisht negativisht për Shqipërinë dhe shqiptarët, ti mund të jesh pjesë kur ai nuk e njeh ekzistencën tënde. Ai është një shtet i deklaruar kundër Shqipërisë. Këta tani solidarizohen se mendojnë që Irani do e shpëtojë dhe do e zgjidhë. Vetëm Irani nuk e zgjidh dot çështën e Palestinës. Nëse i hym po të hym një analizë më të thellë. Nëse të drejtat e Palestinës
apo krimi i shtetit Palestinës do varet nga Irani, unë po them që kur s'ka për ta fituar dot atë drejt Palestinë. Dhe në një moment kur Një minutë, shiko, në rrjetet sociale jemi bashkë të gjithë, edhe unë jam aty. Kesh parasysh që shqiptarët duke qenë se janë, një pjesë e madhe ose shumica e musliman, janë suni dhe nuk kanë asnjë lloj afeksioni ndaj Iranit. Ti je i bindur këtë. Momenti i afeksionit që duket sikur është afeksion ndaj Iranit, në thelb është një lloj afeksioni kundër afeksioni ndaj Izraelit. Pra, duke nisur nga vetë fakti që Dakord jam. Duke nisur nga vetë fakti që Izraeli është agresori dhe është problematiku në këtë rast, dhe është ai i cili ka sulmuar Iranin përtej faktit që Irani është negative i ligët tjetër. Mos shkohet në antisemitizëm? Shiko, antisemitizm, nuk besoj se është antisemitizm, është qëndrim ndaj rolit negativ dhe agresiv të Izraelit, sidomos në këtë. Shiko, unë kam parë këto ditë edhe video nga vetë Amerikanët, ose video në qytetarë Amerikanë, të cilët në një farë mënyre përqeshnin hipokrizin e Netanyahut apo të Izraelitëve që po ankoheshin nga sulmet e Iranit dhe nuk kishin asnjë lloj ndjenje nga fundit nga dhimbjet e tyre që po psoheshin nga raketet e iranianit. A kanë të drejtë ata të ankohen qytetarët izraelit apo hebrej nga sigurisht që kanë të drejtë. Mirë, po në këtë moment ndërkohë që ti ke injoruar komplet dhimbjen e palestinezëve dhe i ke rrafshuar ata dhe i ke masakruar ata 100 herë më tepër se po të bën Irani ty, është normale reagimi emocional. Dhe ajo që ti shikon Krishnik në rrjetet sociale është pikërisht ky lloj reagimi emocional kundër Izraelit. Edhe pse duket sikur është pro Iranit, por nuk është pro Iranit. Kështu që nga ky aspekt edhe me Amerikën nuk është se kanë gjë, por më tepër kanë kundër Izraelit. Shiko, jam plotësisht dakord. Unë njoh shumë një realitetin dhe ata të cilët ti flet e kanë pikërisht kundër Izraelit, pra me ky i keqi po i biktit të keqit, po ti biktit të keqit se ky është më i keq më i madh. Nga ky aspekt, po jo se duan Iranin. Ti je bindur që nuk e duan Iranin. Profesor Sivici na dha një lajm në pushim që konfirmon që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Trump ka deklaruar që faleminderit, kështu ishte, faleminderit Iranit që na njoftoi për sulmin, që ishte një sulm me karamele, ne mos gaboj. Tashi tulemi të bisedojmë për paqen. Unë pak a shumë e thash këtë mendim para se të na tregonte profesori lajmin, unë vazhdoj në atë që ekstremi i djathtë në Izrael që përfaqësohet nga qeveria e Netanyahut dhe vetë Netanyahu si person do largohen nga qeverisja në Izrael dhe është momenti kur të rikthehet, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës do rikthejnë dhe posaçërisht presidenti aktual, presidenti Trump, është një president që thot t'i lejmë budalliqet e luftës të bëjmë biznes. Kjo është teoria e tij që para se të bëhej president dhe sigurisht edhe tashti vazhdon me këtë teori. Ndërpres se ka dhe një të fundit fare një deklarat, pas asaj doon që ku deklaroi se falenderoi Iranin, doon që e sulmoi dobët dhe pasi e kishte paralajmëruar sulmin. Thotë përgëzime botë është koha për paqe. Congratulations world, it's time for peace. Pra, kjo është sepse siç e tha dhe kapiteni, në Amerikë nuk është presidenti ai që vendos. Janë disa shërbime shumë të specializuara që kanë informacione shumë të detajuara, jo vetëm për Iranin, por edhe për Izraelin dhe unë kam parë, këto ditë kam parë që në Izrael kanë filluar të lëvizin gjërat për në kahën pozitive. Pra njerëzit kanë filluar të reagojnë. Me të vërtet në kohë lufte njerëzit mbledhen edhe pavarësisht ky kryeministri i keq, por le të mbledhemi sepse është çështja kombëtare këtu, por njerëzit kanë filluar të reagojnë në Izrael. Dhe reagimet do të jenë edhe më të ashpra dhe për qeverinë aktuale, kur Irani tulet në tavolinë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraeli nuk do jetë pjesë e këtyre bisedimeve dhe do filloj jeta e përditshme, ekonomia, por Izraeli është dëmtuar shumë nga raketat iraniane dhe është dëmtuar edhe ekonomia e Izraelit. Dhe vetë izraelitët, komentatorët izraelit, kur flasin për luftën,
thonë që shpresojmë që lufta mos zgjasi shumë, sepse ne nuk mund ta mbajmë luftën shumë gjatë. Kosto e deklaruar ishte 750 milion euro në ditë. I kushtonte Izraelit lufta. Sa i kushton? 750 milion euro në ditë. I kushtonte Izraelit. Izraelit lufta. Kështu që lufta në fundit mbrapa është ekonomia, është financë. Pra, nuk mund të vazhdosh pa limit. Por paragrafi i fundit, fjalia e fundit e presidentit Trump, se aty fshihet e para deklarimi që, ose thënia që më njoftove për para, në fakt është një, si temi i heq atë të drejtën e brendshme i legitimitetit brendshëm të Iranit. Një lloj ironie. Një lloj ironie që bëri akmarrjen. Por paqja është e përcaktuar nga presidenti Trump, janë dy kushte. Dy janë kushtet që të vendoset paqja me Iranin. Dhe për mua ishte një karem, ose një kohë që jep për të marrë vendimin. Një, duhet të heqin dorë nga armët bërthamore. Dy, duhet të heqin dorë nga raketat balistike. Të dyja këto, pra, në një farë mënyrë mbaj çfarë do lloj armatimi që do ti, që është brenda kufive të tu, por nuk duhet të kërcënosh jashtë kufive. Megjithatë, këtu unë do shtoj edhe një element të tretë, që duket në horizont për të diskutuar, që do jetë pjesë e tavolinës, edhe eliminimi mbështetjes për milicin Houthi, për Hamasin dhe për gjithë grupet e tjera, sepse fakti që ky konflikt filloi pikërisht sepse ato po mbështesin që vuri Macroni. Kjo është që vuri BE-ja, tre ministrat e jashtëm të Gjermanisë. Dhe se çfarë do ndodhi nesër, do të shikojmë si do reagoj Irani. Nëse Irani do të pranojë kushtet e paqes të presidentit Trump, do të ketë bisedime. Nëse nuk pranon këto kushte, Irani nuk duhet jetë më kërcënim për vendet e tij fqinje, për rajonin. Ky është kushti pa negociueshëm. Pra në rast se Irani do të pranoj kushtin, dhe as financuesi terrorit rajonal, nuk duhet jetë më kërcënim për asnjë vend fqinj. Ky është kushti i pa negociueshëm. Në qoftë se Irani do ta pranoj këtë, që unë dyshoj që nuk do ta pranoj, sepse në fakt i humbet motivi ose morali i regjimit. Unë mendoj që në momentin që paqja garantohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Irani jo vetëm që do pranoj, sepse Irani i 2015-ës kishte një regjim, si që ka edhe sot, por president ishte një president që ishte konservator, përveç grupit pra të Ajatullahut, presidenti ishte konservator, i linjës së ashpër kundra Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ata pranuan, dhe ato përsëri duan të pranojnë që të ulen në tavolinë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe do pranojnë ulen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bërë marrëveshje paqe reale, apo për të fituar kohë që për të nisur prap me centrifugat, me pasurimin. Nuk besoj që do shkojnë, nuk besoj që më fal lutem. Ta mbaroj edhe ta kaloj. Unë nuk besoj që ato kanë interes për të shpëtuar regjimin për momentin. Nuk kanë interes për pas kundërshtar dhe sidomos për të pas një kundërshtar si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nuk mund ta përballojnë. Mos janë duke zgjedhur mes murtajës edhe kolerës, sepse në qoftë se nuk heqin dorë nga arma bërthamore, ti thua do heqin. Unë besoj që do heqin. Atëherë bie gjithë ngrehina. Do bi ngrehina sepse ato çfarë kërkojnë? Që Shtetet e Bashkuara, dhe e tha edhe presidenti Trump, edhe dje Pete Hegseth, sekretari i mbrojtjes, dolën dhe thanë, ne nuk jemi për ndryshimin e regjimit. Dhe atë do Ajatullahu dhe garda revolucionit islamik. Atë dun ato. Ato nuk dun që të preken ato, që kanë 80% e ekonomisë iraniane është në dorën e këtyre. Pra, ishte një artikull në Financial Times, ky zotëria, Ajatullahu, flitet që ka 200 miliard dollar pasuri. Pra po flasim për gjëra shumë më të mëdha, për interesa të mëdha personale, po kështu kanë edhe përfaqësuesit më të lartë të gardës revolucionare dhe e kështu me radhë.
Pra, se ky është problemi që dhe Amerikanët këto e din, dhe me thënë, nuk është se nuk e din Amerikanët, dhe këto po përpiqen që të futen në loj. Dhe ka edhe një element tjetër shumë të rëndësishëm. Pse Amerikanët duan ta bëjnë, ta ulin në tavolinën e paqes Iranin? Duan ta shkëpusin nga ndikimi i Kinës. Dhe ky është një problem tjetër për Amerikanët, të cilët janë shumë të interesuar që Iranin ta kthejnë... Dëmtojnë dhe BRICS-in. Po dëmtojnë BRICS-in ta kthejnë në krahun e tyre. Pra, duke e kthyer në krahun e tyre, BRICS-i, siç thot profesori, shëmbet, pra, i ikën një shtyllë shumë e rëndësishme, por këtu Amerikanët kanë në dorë edhe furnizimin me energji të Kinës. Irani eksporton në Kinë 2 milion fuqi në ditë. Dhe një shifër e tillë, po tjetë në dorën e një vendi, nuk po them vend aleat i Shtetet Bashkuara të Amerikës, po një vendi që është i gatshëm për të bërë marrëveshje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për kinezët është një ndryshim i madh gjeopolitik. Kam një pyetje, se këtu vinë gjithë. Në rast se Irani pranon kushtet e vendosur nga presidenti Trump, por mbas 14 bombave të hedhura, të hedhura në Iran, është kjo paqe me poshtërim, apo është paqe me krenari për qeverisjen e Jaftullave? A mund të aja përgjigjen? Shiko, ne nuk e di, Hysniu, po ne tre kemi jetuar para viteve 90 dhe ne dëgjonim lajmet jashtë duke me shumë sakrifica, besoj ju kujtohet. Dhe njëjta gjë është edhe në Iran. Nuk është informacioni si që është sot këtu në Shqipëri apo në Europë. Dhe goditja që ka dhënë Irani sot, ato karamelet si që thot Trump me drejt, ne nuk e dim se si e transmeton televizioni dhe media e ajatollahëve. E transmetoj si shkatrim total të bazës Katarit se e dhanë agjensit e lajmeve, si po transmetoj në Iran. Po ta shikosh në deklarat që kanë bërë kjo garda revolucionare, ka një tok fjalësh, powerful and devastating action. Jo, për ka parasysh nëse pranon kushtet e paqes. Po do t'i pranoj se s'ka. Jo armë bërthë. Populli e pastaj në fund kryesor. Ta mbyllim këtë. Kur bëhet fjalë për negociatat së natyre, po të lexosh paktën se çfarë shkruhet dhe çfarë synohet është në vendet me mentalitet perandorak, siç është Irani, mund të ta falin disfacën dhe humbjen, po nuk ta falin poshtërimin. Pra, marrëdhëniet e popullit, po themi, dhe shoqërisë me drejtuesit e saj, mentaliteti perandorak gjithmonë poshtërimin e konsideron gjën më të fundit që nuk tolerohet dhe kërkon ndryshim. Por, nëse do ketë negociatat kësaj natyre, do jenë shumë më komplekse se sa marrëdhëniet për energjinë bërthamore. Kalojnë edhe në biznes. Për të gjitha llojet e energjive. Përdoret varianti i shkopit dhe i karrotës. Pra, aty brenda do jenë edhe tregtia e naftës, do jetë edhe përdorimi i dollarit, edhe shumë gjëra tjera që Irani gradualisht të bëhet pjesë e një, po themi, hemisfere më shumë e lidhur me dollarin dhe me Shtetet e Bashkuara se sa me Kinën. Dhe kjo ka efekte të shumë fishta. Prandaj janë aq të shqetësuar në një farë mënyrë edhe Rusia, edhe Kina, se çfarë do ndodhi me Iranin, se është pak a shumë një situatë që ndodhi me Sirin. Edhe Siria, ashtu si që erdhën punët, iku nga Dita kur pash aty do në baza amerikane në Siri. Po janë që në 2015. Që në kanë iku nga influenca edhe ruse, edhe kineze, kaloj në një influencë hipotetike për momentin më perëndimore. Nëse ndodh kjo gjë dhe në Iran, ku ka dhe më shumë premisa se nga vetë kultura dhe edhe zhvillimit dhe drejtat që ka Irani, është më afër perëndimit se sa këto vendet e tjera, atëherë është një fitore e shumë fisht. Dhe ndoshta ky lloj bombardimi ose ky acarimi i konfliktit, e acarojmë për ta zgjidhur shpejt, mund të ketë pas dhe këtë qëllim. Dhe justifikimi i regjimit është që ne po shkatrojmë Izraelin. Pra nuk merret as pak me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai thotë që e kam dërmuar Izraelin dhe në fakt ka pas dëmë të mëdha. Më fal edhe një herë. Ajo që ka kërkuar dhe vetë Izraeli janë 3 kushte. Para ndërprerja e programit bërthamor,
për të shtuar diçka kjo çështje e programit bërthamor. Irani filloi të pasurojë uraniumin dhe shkoi deri në 60%, pikërisht pas tërheqjes së Shtetit Bashkuar të Amerikës nga marrëveshja në kohën e Trumpit. Dhe kanë justifikuar me këtë për të krijuar garanci, po themin energjetike dhe për një lloj presioni. Pra pse u tërhoqi? Sepse me tërheqjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës u rikthyen ato embargo. Dhe marrëveshja ishte që tërhiqej embargo. Biden i donë të rikthente këtë marrëveshje, nuk u rikthye dhe ata duan të rikthehen ke njëjta marrëveshje. Siç u tha edhe këtu, Irani mund ta bëjë bombën bërthamore, ka mundësi ta bëjë bërthamore. Nuk ka një vendim politik për ta bërë. Por këto sulme a mund ta provokojnë atë që ai ta bëjë në mënyrë që të gjendet në situatë mbrojtje siç gjendet Korea e Veriut? Kjo është një pikë pyetje dhe unë besoj se kjo e rrezikon mbas kësaj situate, sepse edhe pse ata sado që ta kenë dëmtuar këto, po themin tre centrifugat apo gjithë ato, ata mund të rikthehen përsëri programit bërthamor dhe në bën deklaratën, ne tha nuk e mund ta keni shkatruar bazat, po njohurin, dijen, nuk e keni vrarë. Që vetëm mënyrë është rikthimi ke marrëveshjes së 2015-s që u bë me Obamën dhe një vendim politik nga Irani për të bërë bombë bërthamore nuk ka. Vendimi i dytë që kërkon, kërkesa e dytë që kërka Izraeli është ndërpretja e programit të raketave balistike, që nuk besoj se Irani do të heqë dorë nga ato. Ajo është mbrojtje kombëtare. Ka deklaruar dhe presidenti Trump. Dhe çështja e proxit. Çështja e proxit është me dyshim, ato janë dobësuar faktikisht në terren, mund të heqë dorë në sipërfaqe dhe mund t'i mbajë ato. Sipas një profesori amerikan që është mjaft i njohur, John Mearsheimer, që është real politikës, ai thotë që Izraeli ka interes ta mbajë prezencën amerikane në lindjen e mesme. Dhe që të mbajë prezencën amerikane në lindjen e mesme i duhet të gjejë patjetër një armik, qoftë real, qoftë të stisur. Kështu që edhe nëse Irani do të bëjë marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe besoj ka këtë lloj dëshire dhe kam parë dhe lajmet që ata ishin të prirur për të bërë marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës, problemi është se si do të sillet Izraeli 1 dhe si do të sillet lobi hebre në Amerikë 2, i cili duket që mbështet më së shumti interesat e Izraelit në rajon. Dhe Netanyahu është ai që është problematiku në këtë mes. Okej, Kreshnik, në fund, po tepër shkurt të lutem, do ketë marrëveshje apo do vazhdojnë luftimet Iran-Izrael? Unë kam thënë, e them dhe do vazhdoj ta them që Amerika ka luajtur dhe presidenti Trump ka luajtur bllofin në Iran. Donald Trump nuk mund të jetë gjë tjetër vetëse ai Donaldi i mandatit të parë, ashtu siç gjatë mandatit të parë ai në asnjë rast nuk firmosi shpalljen e luftës me një shtet tjetër. Unë mendoj që edhe gjatë mandatit të dytë Donald Trump si një politikan me nuhatje të fortë në biznesit dhe të ekonomisë, është një njeri i cili negocion fort, ushtron presion të jashtëzakonshëm, po ka një taktik tashmë të lexueshme. Pra, me çdo shtet ai apo qoftë në politikë, diplomaci apo në ekonomi, ai gjithmonë e bën diçka me presion. E bën presionin jo vetëm me retorik, po edhe me aksion politik, dhe mendoj që Donald Trump do ta shes marrëveshjen me Iranin si një arritje të madhe dhe do kërkoj çmimin e paqes, ashtu siç deklaroi. Pra unë jam shikoj më afër paqen se luftën në lindjen e mes. Falenderoj ty, falenderoj dhe 4 të ftuarit në studio dhe ju uroj të gjithëve natën e mirë. Rishihemi tonën tjetër.